Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët sërish në Repolitics në këtë mbrëmje të së mërkurës, ku do të vijmë të mbetemi tek aktualiteti. Në fakt do të vijmë të mbetemi tek çështjet e rendit dhe sigurisë publike, dy sulme ose dy ngjarje mjaft të rënda, sidomos atentati në Tiranë, por edhe vrasja në Rogozhin kanë risjellë edhe një herë në vëmendje frikën se apo cënohet apo jo rendi dhe siguria publike. Do të flasim për këto tema me dy deputet, por edhe me dy koleg gazetar. Nga natjetër është tema mjaft e përfolur nëse do të largohet apo jo ministri i Brendshëm Sander Dheshaj. Deri tani ai ka mohuar zërat për një largim, edhe pse flet se nuk do të jetë ministër përjetësisht, pra një gjuhë ende e paqartë e ministrit aktual. Për sa i përket ngjarjes së dieshme tritorit në Tiranë, do të kemi mundësi që të zbardhim detajet e tjera me koleg gazetar. Gjithsesi, pa humbur kohë, nisim me prezantimin e të ftuarve, së pari me deputetin e Partisë Socialiste, zotin Xhemal Qefalia, antar i Komisionit të Sigurisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, zoti Qefalia. Mirëmbrëma, Denis. Kënaqësi që kam në këtë sezon të ri. Ndërkohë me ne në studio është deputeti i opozitës, zoti Lefter Maliqi, edhe zoti Maliqi, antar i Komisionit të Sigurisë. Mirëmbrëma, zoti Maliqi, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, kënaqësi. Si dhe dy kolegët, Arsen Rusta, mirëmbrëma Arsen, dhe Elton Qyno, mirëmbrëma Elton. Mirëmbrëma, mirësot ju të gjithë. Do doja ta nisim pikërisht me ngjarjen e djeshme, padyshim që atentati në Tiranë ka shkaktuar në një farë mënyre, jo panik, por një situatë aspat këndshme për qytetarët e kryeqytetit, sepse është një ngjarje që ndodhë në një zonë mjaft populluar, dhe me një guxim të tejskajshëm të personave që e ndërmarrin, duke vënë në rrezik jo vetëm objektivin që fatmirësisht ka arritur të shpëtoj, por edhe persona të tjerë të cilët kanë qenë rreth e rrotull zonës ku ka ndodhur shpërthimi. Do ndiejmë një kronik që flet për detajet pikërisht të ngjarjes djeshme, detajet e reja që lidhen me faktin se personin, pra 50 vjeçari gjini, e ka ndruar makinën e tij pak minuta përpara se të ndodhte, le të themi, atentati. Pikpyetja e madhe është se si është e mundur që të ketë ndruar makinën dhe si është e mundur që tritoli ose lënda shpërthyese ndodhej në një makinë që ai nuk e përdorte, por që më pas do ta ndronte. Ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi më njëherë me dy kolegët gazetarë dhe më pas për diskutuar për temën e sigurisë dhe rendit publik me dy politikanët. Janë pamjet e prek gjinit 51 vjeçarit që luftoi me jetën në spitalin e traumës. Nga plagët e shpërthimit me 400 gram tritol në brendësi të makinës A-klas 180, me të cilën ai po udhëtonte. Gjendja shëndetësore tashmë është e stabilizuar, por gishtat në dorën e majt i ka më të dëmtuar. Gjendja e pacientit që na ka ardhje me eksploziv është aktualisht e stabilizuar. Pacienti për momentin është duke bërë një intervent nga okulistët, i cili është lënë për ditën e sotshme. Për sa i përket operacionit të dieshëm, ka shkuar mirë në përgjithësi, kanë ndërhyrë disa ekipe operatore, kirurgu maksilofacial, kirurgu ortoped, kirurgu i përgjithshëm, torakal, të gjithë së bashku kemi bërë një operacion për 4-5 orësh me përjashtim të dorës së majt, që ka disa gishta të dëmtuara rënd që mund edhe të amputohen, kurse pjesët e tjera gjumtyrët besoj që nuk do kenë nevojë për ndërhyrje të tjera. Për zbardhjen e ngjarjes, një grup hetimor i policisë së Tiranës dhe prokurorisë po punon në terren. 6 persona u shoqëruan dhe pasi u morën deklarimet u lanë të lirë. Pjesë e hetimit janë për të verifikimi antenave celular të zonës për thirrjet hyrëse, dalëse si dhe kamerat e sigurisë në zonë. Report Televizion ka mësuar nga burime pranë grupit hetimor se 10 minuta përpara se 51 vjeçari të binte prej e atentatit, dëroi makinën e tij me të kushëririt. Prengjini la forestradën në një lagje pranë bulevardit Bajram Curri dhe mori makinën e të afërmit, i cili sapo ishte kthyer nga lushnja ku kishte shitur disa libra. Ai ka rrëfyer përhetuesit se prenga i kërkoi mjetin për të shkuar deri diku me argumentin se s'kishte karburant në forestradën e tij. 6 personat e shoqëruar janë nga Rrësheni, Durrësi dhe Tirana. Hetuesi sqaruan për Report TV se kontrollet e forcave të ndërhyrjes së shpejtë po vazhdojnë në terren. Prengjini ka qenë i shoqëruar për herë të fundit në polici janarin e këtij viti, pas vrasjes së Kastriot Reçit në qytetin e Rrëshenit. Veç dyshimeve, policia s'pati asnjë provë për të akuzuar atë. Report TV është ndalur në vendin ku pas ditën e djeshme u krye atentati telekomanduar. Atentatorët përzgjodhën këtë rrugë mbi urë edhe të studiuar më parë. Aty mungojnë kamerat me një pamje të qartë dhe ato pak që janë
kanë distancë me vendin e ngjarjes. Prengjini është vëllai i Armando Gjinit e ekzekutuar gushtin e vitit 2019 në qendër të qytetit të Rrëshenit. Mes fisit Gjini dhe Reçin në Rrëshen, prej disa vitesh ka nisur një konflikt që deri më tani ka shkaktuar 5 viktima. E gjithë historia e konflikteve mes tyre nisi jashtë vendit për kontroll e territorit dhe rrugëve të prostitutave në Itali. Në ambientet e spitalit të traumës ku qëndron Gjini janë dhe familjarët e tij, kurse dy vajzat binjake dhe bashkëshorta jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kronikë përmbledhëse e detaje në fakt që janë zbuluar nga kolegët tanë gjatë ditës së sotme, do doja ta nisja me Eldon, do doja të mbetheshim pak te ky detaj i rëndësishëm. Si është e mundur ose të paktën çfarë mendojnë hetuesit apo prokurorët apo grupi që po merret me hetimin? Si është e mundur që e ka ndruar makinën 10 minuta përpara aksidentit dhe kjo lë të kuptohet që le të themi lënda eksplozive ishte e vendosur në një makinë që ai e përdor dhe më shumë nipi ti se sa i. Mund të ketë qenë ndoshta nipi objektivi atentatit? Jo, absolutisht jo. Kjo pjesë përjashtohet jo vetëm nga hetuesit, por edhe nga prokuroria që ka marrë në çështje hetimin. Fakti është që pavarësisht se makina ka qenë në emër të Fation Dahutit, automjeti shpeshherë përdorej me autorizim të Fationit tek djali dajës së tij Prenk Gjini, i cili ja kishte dhënë her pas here në përdorim të automjet dhe duke qenë se Prenk Gjini ka lëvizur me këtë makinë Benz A-klas dhe pra ishte makinë që ai përdorte shpesh. Ai e përdorte shpesh dhe padyshim që persona që kanë dashur të hakmerren ndaj tij e kanë vrojtuar për një kohë të gjatë dhe duke qenë se ai lëvizte shpesh me këtë makinë ka menduar që këtë automjet të vënë sasinë e shpërthimit e lëndës shpërthyese. Pasi jo vetëm që është një automjet i vogël dhe sigurisht që lënda shpërthyese do të cilte edhe dëme shumë të mëdha, jo vetëm në dëmin e dëmtimit të makinës, por edhe në marrjen e jetës së objektivit që ata synonin të godisnin, por që është edhe një dyshim, pse mos e themi se ju thatë që mund të ketë qenë objektiv Fation Dahuti, por pse mos e themi që autorët kanë dashur që të synimin që me një burë të vrasën dy zoq. Pra të godasën të dy antarët e familjes Gjini, si djalin e halës të tij, por dhe ana sjelltës djalin e dajës, nga në krau tjetër. Dhe, kjo është një hipotezë që e ka hedhur organi akuzës? Sigurisht që e ka hedhur, pasi të dy personat kanë qenë 10 minuta para shpërthimit, ka qenë së bashku në një kafene pranë një universiteti privat në Tiranë, dhe me një herë sa po kanë konsumuar kafen, se cili ka ikur në punën e vetë, ku më konkretisht Fation Dahuti ka deklaruar që në momentin kur janë ndarë, ai ka kërkuar makinën me argumentin se makina e tij Forestrat tip ML, Benz ML, nuk ka pasur karburant mjaftueshëm për ta çuar në destinacionin ku ai do shkonte, por pa thënë destinacionin se ku, dhe e ka marrë pikërisht makinën atë momente pasi, sipas tij ishte më praktike për të parkuar në Tiranë, sepse Tirana këto ditë ka qenë te masa e ngarkuar nga trafiku. Dhe në këto kushte e ka marrë makinën. Sapo ka marrë makinën, ka hipur në automjet, ka dalë nga prapa rrugicës që është qendra e kolaudimit, ka dalë tek rruga që lidhet rrugën e Nisharakut me rrugën e Kavajës, ku atje është pikërisht dhe qendra e forcës operacionale të policisë së shtetit, dhe sapo ka hyrë në urë, është makina ka shpërtyr. Fati i madh është që makina paralelisht teksa po ecte nuk ka pasur makinë nga krau i djath i këtij automjeti, pasi nëse do të kishte, pa dyshim që do të kishim viktima, pasi forca goditëse më e madhe ka qenë në kraun e djath. Deri tani kemi dëshmin vetëm të nipit apo jo? Kemi disa dëshmi, jo vetëm të nipit. Nipi është ajo dëshmi më e vlefshme për momentin që tregon gjithë itinerarin, pasi nipi thotë që kam qenë në lushnjë me të njëjtën makinë dhe nuk ka pasur asnjë një problem. Nipi është një agent marketingu në një kompani që merret me shitjen dhe blerjen e librave, një kompani kancelarie, dhe thotë që kam qenë në lushnjë me këtë makinë, kam çuar mall te një klient dhe jam kthyer dhe s'kam pasur asnjë problem. Tani pyetja shtrohet, a ka qenë tritoli i vënë gjatë ditës, a i vënë gjatë 2-3 ditëve para atentatit, apo është vënë pikërisht në momentin kur këta dy persona janë ulur në kafe dhe nga ana tjetër kundështarët kanë vepruar dhe kanë
vendosur pra mund tjetë që tritorit ishte vendosur pa ditë, që ditë së djeshme. Vendosja aty për aty e tritorit në mes të ditës është e vështirë pasi sido që ti ishte që të shkoj puna kaq mirë, sido prap një dëshmitar do dali. Dhe në kushtet që do dalin një dëshmitar apo një pamje filmike, do të sillte dekonspirimin dhe arrestimin e personave. Por unë dyshoj që sasia e tritolit mendoj që ka qenë e vend ditë më përpara atje në mënyrë të sofistikuar, në mënyrë që të mos sikose nga askush dhe në gjendje për të rezistuar edhe gjatë udhëtimit. Pikpyetja e madhe është pse nuk është vendosur te makina që përdorte te gjini dhe është vendosur te kjo makinë? Sepse e thash që në fillim të analizës time, automjeti Mercedes-Benz ML është një automjet më i gjerë, më i madh dhe sigurisht që ka ato konturat më të mira për të mbrojtur. Ndërsa automjeti tjetër ku ka autura është një automjet më i vogël, po jo më vulnerabël, ai mund të jetë shumë më i mirë për të lëvizur brenda problemit atij. Jo, më vulnerabël në raport me mbrojtjen. Është më i vogël si nga ana e fizike. Po. Dhe me 500 apo gati 800 gram tritol bëhet një dëm shumë i madh dhe arritet që të goditet. Po ta vesh re, gjithë dëmi më i madh i makinës është bërë nga krahu i djathtë. Disku dhe goma është thjesht është përthyer, është bërë në formë tete. Ndërkohë që pjesa e derës, kofanoja, motori është shqyer komplet. E di që zot kur kam jo, Elton, vetëm një pyetje. E kemi të sakt në ç'vend ishte vendosur lënda shpërthyese, pra ku ishte ngjitur? Pjesën e parafangos. Mbi pjesën e parafangos, krahu të djathtë të rrotës së të djathtë makinës. Po. Dhe pjesët metalike, llamarinat po e themi siç në gjuhën popullore, kishin mbërritur deri te lokal New Bridge atje që është gati 50 metra larg urrës. Dhe në katin e dytë kishin shkruar coprat e llamarinës, aq shpërtimi fuqishëm ka qenë. Madje edhe një pjesë e xhamave ku në cepin e rezidencës ushtarake turke janë thyer, paktën siç deklaronin dhe punonjësit. Pra nuk ka qenë një shpërthim që të bëjmë një dëm shkatrim prone apo diçka më tjetër. Atje ka qenë një qëllim për të ekzekutuar jo vetëm prengjinin, por mesa duket për të ekzekutuar dhe kushërinë e tij. Edhe nipin e tij. Fation Daudin. Fati mirë që ai s'ka qenë në makinë, po fati mirë që. E qartë, se kjo është diçka. Pasi nëse do të kishte qenë dikush tjetër nga krahu i djathtë, padyshim që do kishte pasoja të parikurushme deri në humbjen e jetës. Por është edhe një fat, akoma edhe më i madh që atje nuk kemi persona të vdekur që kalimtar të rastit, pasi çkusur kishin ata të tjerët kur hesapet mes dy familjeve të rëshënit zhvendosen nga një qytet lokal në qendër Tiranës dhe shikojmë këto pamje që vetëm në Kabul mund të shihen. Arsen, ke qenë sot gjatë gjithë ditës në spitalin e traumës, apo jo, aty ku ndodhet? Gjithsesi ke spitali, e pjesa tjetër ku ishte vendngjarja. Çfarë ka tre përsa i përket si pjesës që, shëndetësore, si po rikuperohet? Si që të gjuam edhe mjekun, vetëmi rrezik momental është që mund të humi 2 ose 3 gishtri të dorës majtë, ndërsa pjesa tjetër gjithë gjymtyrët fatmirësisht jo, do të rikuperohet, por unë do të ndarësha pak tek një shpjegim për të vazhduar atë që thotë Eltoni. Jo vetëm që ata kanë zgjedhur gjithçka, por kjo makina klas nuk është një makina rastishme. Pra një gjini sa herë që vinte në Tiranë me këtë makinë lëviste për të shmang identifikimin me automjetin e tij. Dhe fakti që ai pjesa më e madhe ishte pasagjer është vendosur nga Johan. Po. Dhe pse është zgjedh pikërisht ai vend, ai kryqëzim? Ai sapo ka dalë nga semafori, ka qenë në të majt, ka dalë nga semafori dhe ka ngel në ur. Ka ngel në ur pasi në Karaxhada e majt aty ka pas një varg tjetër makinash dhe sapo janë hap semafori që janë largu 3-4 makinat para prengjinit dhe ky A-klas do të lëviste, aty është bërë edhe shpërthimi telekomanduar. Është zgjedh për mungesë të kamerave sigurisë, për një kryqëzim, hajde gjeje iku nga Istenjishi apo iku nga pallati me Shigjeta. Po dhe kemi ca pamje që janë filmuar sot, pamjet e doja nga regjia, pamjet e kamerave të sigurisë se në çfarë vështrim mund të jetë kapur. Kamera sigurie të cilat paktën mbulimin total për të kuptuar se cila nga 10 apo 20 makinat i ka qëndruar më afër apo e kanë ndjekur nuk ekziston. Pasi edhe kamera e rezidencës turke, edhe kamerat e bashkisë që janë nga krau tjetër, asnjëra prej tyre nuk ka mbulim në atë zonë. Jo, vetëm njëra se ishte me mekanizëm lëvizësh. Po ajo një kamerë dom, po hajde ta gjem ka qen apo jo. Ja, kjo është kamera po, bashkisë. Po, pra, po hajde ta gjem që ka qen apo jo eksperti. Nuk kanë filmimi Denis te vendi ku ka ndodhur ngjarja. Përveç se kamera poshtë që ka një
Po pra, po edhe ajo kamera poshtë që rrotullohet dhe fikson që të katër anët. Duhet të jetë operatori që ta rrotullojë, sa rrotullohet vetë. Ato rrotullohen me objektiv që nga salla e komandimit dhe monitorimit të kamerave. Edhe njëherë shojmë kamerat. Deri tani Elton nga ka ndonjë pamje që prokuroria e mban si le të themi si armë për ta përdorur për atë? Asnjë pamje që mund të zbardhë autorët. Janë 24 orë time që pavarësisht se këto kamera janë marrë, sigurisht që do analizohen, do pastrohen, do shikohet nëse ka pasur apo jo persona dyshim që mund të kem kryer veprime për të që të çojnë dyshime se kanë iniciuar një shpërthim, por që nëse ka kalimtar të rastit që atje kalojnë kanë kaluar me dhjetra në ato momente. Po, në fakt sepse është një kryqëzim që ajo që bë përshtypjes do ta diskutojmë më vonë. Është një kryqëzim që nga të katërt atentatit që ka një miting të tërë aty. Nga të katërt anët aty ka viza të bardha për qytetarët. Nga të katërt anët, si nga ana e pjesës së elitës, si i thon, por qoftë edhe nga ana tjetër nga Nisharaku dhe po ashtu dhe lëvizje të shumta që ka dhe mbi ur. Por ajo që është më e freskët është fakti që nëse kjo kamerë ka arritur që ta filmojë, të paktën nga komunikime që kanë pasur. Kjo kamerë që është në ekran. Kjo është e rezidencës turke. Po. Kjo është kamera e rezidencës. Ata kanë pohuar se nuk kjo shef deri në gjysmën e Karaxhanit. Nuk kanë kryer as edhe një plan filmik për fiksimin e shpërthimit, pasi shikon vetëm pjesën e hyrjes kryesore në rezidencë dhe pjesën në gjysmën e rrugës së Unazës që merr dhe del tek pallati me shigjeta. Okej. Okay, por që do doja të përfshija pak dyshim që një pjesë të kamera janë sekuestruar dhe sigurisht që jo vetëm këto kamera, por atje ka edhe mjaft lokale të tjera që kanë në fakt është kamera, por që çështja është juaj zoti Qefalia. Se çfarë mund të kapet ndonjë detaj që nxjerrin si publike një urë aq e rëndësishme pa monitorimin e kamerave prapë është dështimi i ligjit ose mos funksionimi i ligjit. Nëse për të japur një përgjigje për këtë, gjobit pushteti lokal që ka detyrë ta monitorojë dhe atur. Shiko, problemi ju e morët në mënyrë analitike ngjarën, ndoshta duke shfrytzuar gjithë informacionin që mund të keni hulumtuar gjatë ditës, është në detyrën tuaj si gazetar. Parë në optikën e një përfaqësuesi politik, si që jam unë edhe zoti Maliqi, nga Komisioni i Sigurisë, unë mendoj që kjo është një punë e cila është në hapat e parë të vëzhgimit të profesionistëve, të asaj pjesa e cila duhet merret drejt për drejt me zbulimin e ngjarjes. Nuk duam të hymë në terma teknik, pasi terma teknik tashmë dy gazetarët e përmendën, por a e cënon kjo ngjarje rrethë të sigurisë publike, thotë që falë. Kjo është pyetja. Shiko, kjo është një ngjarje e cila për hir të vërtetës është një ngjarje e rëndë, sepse të ndodhi në mes të Tiranës, në mes të kryqëzimit, është një ngjarje e cila, ju siç e thatë edhe juve, ka shkaktuar më pas edhe një par paniku të madh. Por duke marrë në analizë individët të cilët e kanë kryer këtë ngjarje, se nëse nuk do e kishim këtë informacion pikë pari ju gazetarët, por kush do mendonte si një akt terrorist. Por duke pasur autorët e ngjarjes, duke pasur skedimin që ka policia, të gjithë këto, kjo është një veprim, një ngjarje e cila ka të bëjë për hakmarrje. Dhe është policia e cila unë jam i bindur që në rastin konkret policia do jetë shumë shpejt me zbardhjen e tërë ngjarjes dhe me ndëshkimin e gjithë personat të cilët krijuan këtë ngjarje shumë të rëndë në qytetin e Tiranës. Zote Maliqi, a u cënua rendi dhe sigurisë publike në këtë ngjarje? Fatikisht unë nuk do merrem me detajet që folën dhe jo, detajet na ndihmojnë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Pasi duke qenë i jeshëm në detyra të ndryshme të policisë kriminale, të policisë rendit, por dhe si antar i Komisionit të Sigurisë, kjo është detyrë e mirëfillt operative për zbulimin e policisë kriminale dhe organit e hetimit të prokurorisë në bashkëpunim njëra me tjetërën. Por, unë qëndroj tek mesazhi i kësaj ngjarje. Cili është mesazhi i kësaj ngjarje në qendër Tiranës, në vend të banuar, një ngjarje tepër e rëndë që ngjarje të tilla kanë ndodhur vetëm në Irak e Kabul në vendet ku terrorizmi sundon shtetin, tregon që kjo është një ngjarje që e dukshme kriminale me pasoj të rëndë panikun në popull, për t'i treguar këtij vendi krimi, për t'i treguar që krimi mbi zotron
shtetin, dhe aq më keq aq që këta në rastin konkret i dëmtuari është na mirëdita dhe gazetarët jo vetëm këtu, por edhe në disa media kanë treguar të gjithë lidhjen e ngjarjeve në Rrëshen për akmarrje midis grupeve dhe arriti krimi guxoi në qendër të Tiranës ku drejtohet policia e shtetit në ministri i cili është në djeni të në Rrëshenin, në Mirditi dhe është në djeni të kësaj ngjarje vite me radhë, bile dhe në kohën e tij ka ndodhur edhe vrasja para se ndodhte kjo në Mirdit, që tregon, kjo është një vrasje dukshme e bujshme, por shumë vrasje të tjera, shumë krime të tjera, të cilat nuk janë bërë publike në media, kemi rrëmbime, kemi vrasje me pagesë, kemi njerëz të zhdukur, e gjitha me radhë, që tregon që këtu krimi sundon, krimi është bërë njësh me shtetin, krimi është bërë njësh me qeverinë. Nuk ka nevojë për të gjithë dim. Pra ju po thonë që ka pasiguri. Dhe kjo pasiguri ka pasiguri totale për shkak të varfërimit total, të krizës së rëndë ekonomike që solli kjo qeverisje dhe të krizës së rëndë politike në vend. Pra kampja e gjitha nuk besoj se ka motive të një krizë ekonomike, a? Jan bashkë, janë të lidhura bashkërisë sepse krimi krijon terren kur shikon një polici të kapur dhe të politizuar. Mos shikoni show policor që bëhen në disa qytete, po kur shikon që policia ka dal jashtë funksionimit të saj, që është parandalimi, zbulimi i krimit, goditja ndaj krimit, dhe policia merret me gjoba, merret me të goditur gazetarët, me të goditur fëmijët, me të përdorur gaz lëndësielës, me të bërë veprime të tjera që nuk është detyrë e saj, me fjalë vetvetiu kalon në këtë. Kishte diçka zoti Qevalje? Unë në fakt e ndjova kolegun, por normalisht në pozicionin e opozitës i takon edhe të bëj opozit, po ta fillosh pse ministri është ka mirëdita, e të dalish që përdoret gazi, ndërkohë që ne po flasim për një rast konkret, mu më duket nonsens. Më duket nonsens se kjo është një ngjarje e dukshme, por ka qindra dhe dhjetra ngjarje të tjera të cilët policia i paraprin dhe nuk janë publike. Zotria ka qenë vetë oficer i policisë dhe ka njeh mirë sektorin e krimit. Që kjo është një ngjarje e cila normalisht është një ngjarje e rëndë, por është një ngjarje e cila nuk ka dhe nuk jep impaktin negativ që këtu është situata alarmante e pasigurisë të vend. Pasi po të shikosh edhe raportet, por edhe treguesit e tjerë, tregon që policia e shtetit është një polici tashmë e papolitizuar, që nga ministri e të gjithë sektorët tjerë drejtuesit kryesor janë persona të cilët kanë kaluar vetingun, janë njerëz të cilët janë ripar në një sinkron të plot. Shiko, flasim për drejtuesit kryesor. Dhe gjëja që dua të them tjetër, këtë ngjarje zotëri nuk ka ndodhur siç thatë juve në Kabul apo në vende të tjera. Jo më zotëri. Pse ne kemi ngjarje shumë të fresa që ka ndodhur shumë vite më parë, dhe është vrarë përfaqësuesi i drejtësisë në Vlorë, gjyqtari. Po, dhe ka humbur jetën, më kupton? Kjo që mos ta nxim aq më tepër që kemi një polici të cilët i kanë sytë dhe veshët tek politika. Tek politika për të thënë këto politikanët e nxisin krimin sepse duam s'duam ne këtu pa dashje i japim suport krimit. Në vend që të përkrajmë punojësit e policisë, ato punojës policie që vërtet nuk janë ashtu siç thotë zoti Maliqi, japin suport sepse duke goditur policinë, se ç'a tha kolegu im? Kolegu im tha kemi policje ve gjoba, kolegu im tha kemi policë të cilët hedhin gaz, kemi policë të cilët janë të korruptuar, ndërkohë që nuk është kështu. Ne kemi policë që rrinë non-stop, kur ishte pandemia dhe rrinin tërë në krye të detyrës. Ne kemi policë të cilët përplasen me krimin. Ne kemi policë të cilët kanë humbur jetën në përplasje me krimin. Por ama kemi komisariati, kemi postën e Rrëshenit, e cila nuk ka agent kriminal, e cila nuk ka laborator, e cila nuk ka ekspert hetimit krimit. Dhe kemi postën e Rrëshenit, e cila ka në këto 4 vjet 5 krime mafioze që nuk e zbar dot. Shikoj unë qofse thoni që gjithë situata e krimit që ka Rrëshen. Dhe Rrësheni është kjo është Tiranë. Por kjo është një ngjarje kjo është një ngjarje që ka ndodhur dhe ngjarje e cila do hetohet dhe do zbardhet shumë shpejt. Por nuk mendoj që pasqyrë e realitetit të sigurisë në vend është Rrëshen.
Nuk kupton se jo. Un Rrëshëni deri në Tiranë. Denis, un do të mendoja. Ka një të drejtë Arseni se Rrëshëni është qytet shumë i vogël ku nuk zbardhët krimet në një qytet vogël. Imagjino se ç'mund të mund të zbardhësh në Tiranë. E para, e dyta Rrëshëni ka qenë në 2016 deri më sot po prodhon vetëm në 6 apo në 3 muaj për po prodhon vetëm krime. Po jo absolutisht, absolutisht nuk e thash këtë. Nuk e thash këtë. Por në diapazonin tonë të në momentin ku meqense ka kolegë 2-3 mes dy familjeve apo mes tre familjeve në atë zonë. Dhe në momentin këtu kur ky konflikt ka prodhuar viktima, ka prodhuar atentate radikale me lloj-lloj mënyra, snajper, ha? Në janar kishte snajper atje që qitjen që ka bërë, e ke parë videon, që ka bërë ai, domethënë të le pa frym. Vim pasaj te Tritoli këtu që Alepo. Kur nuk ke ndëshkueshmëri, një, kur s'ke hetim, kur s'ke persona të arrestuar. Ja ku arritët të themi ne dashi për te konkluzioni që nuk është policia. Për ngjarje po themi ne. Shiko, o Denis, për policinë. Eldoni ata ta ky person me policinë. Ky personazh që ne shikojmë sot në foto, ky ka qenë në janar 12 orë në polici. Nuk ka policinë. Policia nuk ka fuqi. Nuk ka fuqi. Kemi policë të tjerë, sepse tash policët përdoren për gjoba. Përdoren politik, përdoren për goditur gazetar, për goditur fërmishe, për të edhe gazetar. Në rrasë përdoren ka faj polici, nuk është se ka vetëm shefi faj. Përdoren politikisht. Kushdo që përdoren ka ma policisht. Më falë pak, përdoren politikisht. Organizata e policisë është 11.000 veta, po nuk përdoren. Po përdoren. Po mjemë 9.900 plasa dhe për sektorin në uniform. Jo, nga cila 2500 ka drejtues Koltuka Xhi, dhe terreni nuk mbulohet me policë. Jo, e ke gabim. Po se kam gabim, un kam listën. E ke gabim listën. Ke një listë vjetruar. Jo, se kam fare cila drejtoria e policisë. Po jo më ta japun me shifra. Ja, se ka zyra shteti. Ja, ke gabim. Kemi një shifër tjetër. Keni vetëm 7000 policë. Shiko, Arse, un të jap 7000 policë të cilën nuk kontrollojnë territorin. Të jap statistika, e cila është që të them që drejtoria është trupa efektive e policisë së policisë së shtetit. Ka një numër shumë më të vogël. Ju keni drejtor me forestradën në Tiranë dhe nuk keni policë për Rrëshenin. Ju nuk keni policë për Cerrikun, nuk keni policë për Belçin, nuk keni për Maminasin, nuk keni për Balçin. Po s'ke për policë të Rrëshen, nuk ke policë Rrëshen. Dëgjo mua, dëgjo të them. Ma thuj, keni drejtora policie me forestradën mes Tiranës nga komuna Parisi deri ke drejtoria dhe nuk ka për policët. Ja, këtë keni bëju. Duhet të jesh parasysh një herë mënyra e shpërndarjes së policisë është shumë eficiente dhe unë të jap statistika për këtë. Dhe po të them që numri i punojësve të policisë vërtet është siç thua ti. 9900 struktura në raport në po flas edhe për punojësit të tjerë të cilët janë logjistik. Në raport me numrin e popullsisë ne jemi ndër vendet të cilët kemi numrin më pak të popullsisë. Por po të them që në raport me drejtorinë e përgjithshme, me drejtoritë rajonale, numri i punojësve të policisë ka zbritur në teren dhe po kryejnë detyra dhe misione drejt për drejt. Po nuk mund krahasoj tendencën kontrollojnë Covidin nëpër lokale. Dëgjoj tash kontrollojnë çfarë detyra është kryer. Okej, dakor. Ndimin tim na them vetë në punë. Janë terren dhe bëjnë çfarë detyra është kryer. Këto janë në teren. Ju mos mendoni që dendësia e popullsisë në Tiranë është e barabartë me dendësinë e popullsisë në Rrëshen. Apo në Peqin, apo në Belsh. Këtu ku ka, se këtu është, këtu ndodh, pse ndodhin pikërisht. Po Tirana ka mungesë. Pse ndodhin pikërisht ngjarja në New York? Pse ndodhin në Londër? Pse ndodhin në Paris? Edhe aktet e tilla. Pse ndodhin? Pikërisht se aty është numri më i madh i njerëzve, aty është elementi kriminal. Pastaj marrim rastin konkret, Denis, dhe përpara më fal Arsen, të lutem, pa problem. Të kërkoj ndjes. Pse marrim në rastin konkret? Këtë ngjarje ai mund ta bënte fare mirë Rrëshen. Ai e bëri në Tiranë. Pse? E bërin Tiranë pikërisht sepse këtu është pjesa më e madhe për të treguar provincionalizmin, provincën që i tregon ai personin në rastin konkret. Pra në këtë rast them që punojësit e policisë janë duke zbatuar në mënyrë korrekte. Po ju nuk ju jeni vetë gazetar dhe shkoni kur ndodh ngjarja, siç bie zjarri dhe shkon zjarr fikse, shkoni edhe gazetarët me drejt. Por ju nuk e dini se sa e sa ngjarje parandalohen, e di kolegu im. Që nuk bëhen publike, që nuk thuhet. Jo, ato që parandalohen. Jo, më jo, nuk bëhen. Jo, më jo, ato që parandalohen bëhen. Gazetarët i dinë sa, por ama, meqense dole ke zjarret, meqense dole ke zjarret, të ka dal Haki Çako në konferencë për shtyp. Zëvendës kryeministit ka dal me status publik. Zjarret janë të qëllimshme. Sa pi roman keni arrestuar në këtë? Okej, Arse, mos kalojmë nga njëra dek tjetër, sepse jemi mbledhur për krimin sot që është më i rrezikshëm se sa zjarri. Dhe vetëm Dajti ka 3 javë që digjet, fatkeqësisht.
Besoj, po digjet, përgjegjësit kryesor do bajnë përgjegjësi, jo në dajt. Po ku do qoftë? Po kur? Po pikërisht momentin që do kapen, unë pritet, se si çeka kjo? Ju thoni që ndodhi ngjarja sot të zbulohet, a është zbuluar vrasja e? Kjo ngjarje mund të parandalohet. Arsen, kjo ngjarje mund të parandalohet. Ti je gazetar me përvojë, unë po të them. Ka ndodhur ngjarja e vrasjes së deputetit, janë zbuluar autorët? Ka ndodhur. Të them ngjarje. Të them ngjarje të tjera unë. Është po, të dhjerit zotit Gjini. Po. Atë, atë ju keni vrasja, ju keni marr vota, ju keni marr vota për zbardhur dhe vrasjen e zotit Gjini. Ju keni marr vota për zbardhur vrasjen e zotit Gjini. Shikoj, në rrugë operative ajo thonë se është zbardhur. Marr shembuj të tjerë. Në rrugë operative. Shembuj të tjerë në Europë, edhe në botë zbardhur ngjarjeve, në rrugë operative. Kemë ndonjë të dhënë sepse jo, të dhënat janë treguar se çka momenti. Mund provat për çap autorët, po që dihet po motivi dihet. Po normal që dihet. Po vrasja e vrasja që ndodhi e gjyqtarit në Vlorë. Ka ndodhur shumë. Ja një sekondë. Ka ndodhur shumë vite disa vite më parë. Po në Roskovec. Tani në atë periudhë ka qenë Partia Demokratike në qeveri, kur erdhën Partia Socialiste do marrëm në pushtetin, do zbardhëm ngjarjen me Doemos, do zbardhëm 21 janarin e mbështetëtashe dhe sot e kësaj dite asnjë ngjarje s'kan zbardhur, por të themi se pse nuk i zbardh qeveria ato. Vrasja e do i zbardh majoritetin. Atë pse kjo është një katroni ju. Pse keni premtuar fushën? Ju katroni e keni premtuar fushën. Ju katroni që zbardh ministrin. Zbardh ministrin. Një sekondë lutem se ka sepse nuk ajo vrasja është zbardhur. Dhe pjesa dërmuese e gjithë në rrugë operative është zbardhur. Dhe dihet autori? Edhe vet zoti Xhemal mbase e di, por edhe nëse e di, vrasja është aty. Ku është zbardhur? Në Roskovec. Po. Dhe të gjithë paktën një jo, nuk e di këtë që ju informacion operativ që kanë lexuar, flitet që vrasja është kryer për motiv morali dhe s'ka lidhje fare politike. Po bëni një gabim shumë trashëgimi social ekonomike. Nëse ju e keni zbuluar këtë dhe digeni dhe motivin. Janë burime të burime apo? Është informacion operativ. Ke shumë gabim. Kjo është një thashë them që po përtoni. Kjo është një informacion operativ i pa bazuar. Ndërsa s'ka asnjë motiv tjetër që të qoftë edhe për pronësinë, po qoftë edhe për bëni një gabim, gjithsesi unë nuk marr përsipër të them se sa gabim po bëni për një gjë po ju them, po bëni një gabim të cilët po fyeni një njeri i cili është vrarë në mënyrë të befasishme me statusin e deputetit. Dhe po thoni që ju e digeni dhe motivin, digeni dhe autorin dhe drejtësia nuk veproka. Këtë po thonë? Jo, unë po them në rrugë operative, nuk po them që është vërtetuar. Kjo rrugë operative është e kamufluar për të justifikuar këtë që po thonë në mënyrë pa drejtë. Unë po e them që në fillim këtë, e thashë në fillim, nuk e thashë që është e pa drejtë, sepse po e keq kupton. Por që me sa duket, okay. Tani Denis, edhe heshtët për të pjesë pas edhe vete dini. Një ndryrë me qëtë se kolegu Qevalia tha që ngjarjet e tilla ndodhin edhe në Francë edhe në New York, ku janë mbi 10 milion banorë, mbi 20 milion banorë, ndërkohë që në Shqipëri ngjarjet e tilla dhe mesazhet e tilla janë tronditëse. Dhe ky është një mesazh që Krimi i dha vendit. Unë ngul këmbë dhe them që jo roli policisë, pavarësisht se thash policia përdoret politikisht për gjoba, për to që thash. Po. Por policia ka dalë në misioni i saj. Detyra e policisë është parandalimi, zbulimi i krimit dhe vendosja e rendit. Kjo është detyra e policisë shtetit. Pse ju kujtoni se policia e shtetit në gjithë Shqipërinë, se ka, në qoftë se janë 9000 me uniform policia apo 7000 me uniform policie, 6000 prej këtyre tieni të bindur ju që janë të vjetër dhe janë të ndershëm dhe që kërkojnë mbështetje. Por gjithë problemi që ndron që krimi, po, këtu ka sfiduar shtetin. Krimi është bashkë me politikën dhe policia nuk ka se çfarë i bën. Të gjitha emërimet e krerëve të policisë janë të lidhur me politikën. Të gjitha bandat e krimit që janë të lirshme, se burgjet ne kemi mbushur me fukarenj, me të varfër. Të gjithë bandat disa po dalin, edhe disa që kanë bërë 3-4 vrasje, kanë vrasje, kanë marrë dhe policët e tjerë, janë proces dalë, disa kanë dalë. Pra ne tani jemi dhe në prag fushatës elektorale dhe në si mundet për shembull një punojës policie apo një patrull policie me fjalë të godasin një bandit i cili drekon me një kryebashkiak, i cili drekon me një deputet, me një zyrtar të lartë politikë dhe gjitha me radhë. Po të doj policia, unë e di shumë mirë, që po të doj policia, zbardh ngjarjen, dhe këtë ngjarjen që ka ndodhur, policia vetë e di, por nuk ka fuqi. Mos harrojmë që krimi këtu, krimi këtu akuzoi opozitën për këtë lloj takimesh. Akuzoi madje edhe presidentin, po dhe liderin e opozitës,
për takime me po personazhe të fortë. Sepse deputet opozitës, keni parë ju me president. Ka filluar kjo me president penal në parlament gjatë këtyre viteve. Deputet opozitës keni parë ju me pranga që kanë dalë. Pra ka qenë gjithë filluar në prag të zgjedhjeve apo jo? Sepse po kanë filluar këta. Tani çdo fundjavë ministri nuk ka çdo politikë ajo nga këto. Edhe majtas e djathtas, djathtas LSI, PS, PD, PR, PA, PVV, nuk keqin dorë nga këta. Se këta nuk kanë dot drek posnetën me të fortët. Përse un kam çdo fundjavë këta me të fortët ose me dashurat, pjesa që nuk janë familjar ose zoti Qefalie, se ka tjetër standard familjar, po ata të tjerët që janë më fashion, i ke o me dashurat o me banditët. Unë jam dakord me të. Kjo është fundjava e parlamentit shqiptar. Jo, më mos ta bëjmë më. Kjo është fundjava e parlamentit shqiptar. Po ky është dhe gabim. Po ti shikoje me gjithë respektin për zotin Valteri, TikTok edhe qofte. Okej, okej. Me gjithë respekt. Ne po flasim për politikan nivelit lart, pak të çu akuzat e Alit Valteri është i vetmi politikan sot që kërkon llogari ministrit brendshëm dhe kryeministit. Asnjë tjetër si del përballë. Po flasim për ato që janë këtu arsen se nuk është etike. Jo, më jo, po ja them publikisht nuk kam asgjë. Po parlamenti shqiptar sot është. E ke gabim arsen. O me banditët, o me dashnorët, ose me të dashurat fali dhe me llogaritë e tyre. Sot punojësi i policisë vend përpara përgjegjësisë deputetit të cilit krau, të cilit do krau. Për shembull, unë personalisht, e ke gabim. Po arse. E ke gabim zoti Qefalie. Vetëm në kod Sajmir Tahirit mund të xhobiste dhe ty dhe Paulin Stergan dhe një tjetër. Ndërsa sot jo, nuk ndodh. Para një jave zotri referoi statistikave në qarkullim rrugor, unë jam xhobitur në vlerën 200.000 lekë të vjetra. Edhe e meritoj, kam vajtur, kam bërë pagesën. Se çfarë keni bërë? Sepse në një moment, jo, jo, isha me telefon. Nuk isha me telefon, me telefon keni marrë një gjop 200.000 lekë. Jo, jo. Pikërisht këtë dhe punojësi policista u futet edhe me të verdh. Hapi kraun, preu faturën, e firmosa unë dhe krye. A ndodhte kjo në qeverisjen? E zotë Lefte, asjerë nuk ndodhe. Unë nuk i besoj. Referoj statistika, po me ata në zjerë. Unë nuk i besoj. Këtë fletën. Unë jam... Jo, më gjoba është, se nuk besoj. Po e kema, ma jem të shohë. Ma jem të shohë se përbërlan kjo, në që se një gjobitë, zotë. Nuk është problem e të sinqerisht. 200.000 lekë të vjetra. 200.000 lekë të vjetra. Për kalimet verë dhe telefoni. Okej, okay, ja, besoj se ta japun përgjigjen. Po nuk ndodhte në këtë kohë. Po ta japun përgjigjen. Po ndodhte tek ju kjo. Më fal, po sigurisht që është deputeti Mazorand. Një sekond. Kjo është policia pra, kjo është policia që dua. Më dëgjoj pak tani, më vend. Tani. Ja ta gjeja. Gjobat që thot, gjeje të lutem pak këtë. Gjobat që thot Xhemali janë gjoba që i kap kamera gjatëtesës, sepse edhe un kam paguar rreth. Do të ndaluar punësi policisë. Po ndodhen kohën e PD-s kjo? 40.000 lekë, po tani ja vendos sa tres kishte. Tani ja vendosur dhe po ti thua më nuk e ka ditur, fakt që se ka ditur që policia, sepse se ka ditur që ka qenë deputet. Si se ka ditur që ka deputet? Kam kamerën dhe çon. Jam mandatin parë. E kanë çuar. Jam mandatin e tretë, mua më njëjtë shumë mirë ai. Përshëndetje zoti deputet. Po vetë atje fleta. Vetë gjoba pikërisht po këtë e bën gjoba. E bën qenkon e Tahirit. E bën kjo polici. Jo se të pa ty si figurë që deputet, e të vëri gjoba. Bën kjo polici ata gjë. Bën gjoba, këto janë mashtrime. Tani zoti Denis. Po. Ju mendoni se policia e shtetit nuk i ka të evidentuara, jo vetëm në të kohë, po edhe përpara, elementët kontingjentët kriminal, kush janë trafikantët, kush janë vrasësit, kush janë përdhunuesit, kush janë gjobvënësit, kush janë grabicit të gjithë i din. Po pse nuk kapen atë? Sepse politika është njësh me krimin. Ka që thjesht, nuk ka fuqi. Po pse nuk kapen? Nuk ka fuqi të fortët. Të fortët kanë arritur deri aty që jo vetëm marrin tendra, po kanë arritur deri aty se vendosin pistoletë të koka edhe kryebashakëve. Pra, edhe drejtuesve të administratës, sepse janë njësh me politikën dhe përdorën bashkë, po kjo është e vërteta. Po, cila është gjeni rastin e vërtetë? Dhe çfarë bëjnë tani? E mbajnë në presion, prandaj themi që policia ka kthyer politikë, e mbajnë në presion nëpërmjet vettingut me 400.000 lekë rrog. Polici 650 euro është minimalja e policisë në Kosovë. Edhe kush po bën vettingun? Kush po ikën na vettingu? Urdhoni çfarë vettingu po bën? Si po ecën vettingu zoti Qefalie? Të lidhur me policinë. Kemi të dhëna për vettingun? Pas Shqipra. Nëse ata që janë bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit, për vettingun. Kësh një listë me 20 veta nuk keq. I mbron ministrin. Për vettingu e policisë. Gjëra duhet normalisht në momentin që fillon fushata politike e zgjedhjeve ka fenomene të natyrës që ngrihet debati politik, ngrihet po ti referohesh statistikave, sepse ne kemi vite që
bëjmë pjesë në Komisionin e Sigurisë dhe pikërisht këto ngjarje ndodhin pikërisht në këto momente, në momentin kur kjo ishte pyetja që e kam si te pra. A është situata parazgjedhore që na parlajmon se do kemi ngjarje të kësaj natyre? Dhe ta vazhdoj mendimin deri në fund. Dhe gjëja që po ndodh, përfaqësuesit e opozitës duke goditur gjoja krimin, duke goditur kriminelët, duke përmendur ngjarje të kësaj natyre, duket sikur i prishin mendë njerëzve. Policia është aty më, po këto punojnë si tha zoti Lefter, aty janë. Vullneti politik për të drejtuar. Ke 15 vjet zgjuar Lor, akoma nuk janë zbuluar, nuk dihet ku janë. I kanë dhënë emisionet tuaja ka dhënë në televizionet e majta. Kur ti ke ngjarjet në Elbasan, në Lushnjë pa autor, ndërkohë që dihen, kujton se policia nuk i di. Apo nuk i di edhe këto të mërditit ministri edhe të tjerë. Apo të të Shkodrës, jo, okay. Apo të Tiranës. Pra se kemi një deklarat interesante sot edhe të zotit Balla, po edhe të ministrit Lesha nga Elbasani për këtë ngjarje. Ministri ka folur edhe për atë mundësinë e largimit apo jo dhe rikthehemi diskutojmë. Po ndjekim pikërisht të deklarat shkurtër të Ballës që fletë për krimin e djeshëm në Tiranë, si dhe ministri Lesha që fletë për dyja çështet. Pra edhe për ngjarjen dhe le themi akuzat që i bëhen nga opozita në raport me policinë, si dhe mundësinë e largimit të tij apo jo. Le ta ndjekim. Sulme kriminale si e mbrëmshmi në Tiranë ndodhin në çdo kryeqytet të botës dhe do doja të kishit pak durim sepse policia e shtetit do t'i zbuloj në kohë autorët dhe do t'i vejë para përgjegjësisë. Policia jo që s'ka dështuar. Policia po kryen me profesionalizëm dhe me sukses të madh aty në gjithë vendin. Sigurisht që kjo nuk do të thotë që ngjarje nuk do të ndodhin, se po që se ne do të pretendojmë që s'ka ngjarje, do të kishim as polici. Cilën detyrë zotin? Në Shkodër dhe në Vlorë keni dhënë dy deklarata të kundërta mbi largimin apo qendrimin tuaj. Asnjë deklaratë e kundërt. Asnjë deklaratë e kundërt s'ka qenë, as në Shkodër, as në Vlorë. Thjesht kam dhënë përgjigje tautologjike për pyetje të tilla. Mundoni të largoheni apo do të qëndroni? Mundoni të kuptoni pyetjet për të kuptuar dhe përgjigjet. Do të qëndroni apo do të largoheni? Në shkuptim do të qëndroni. Që mos ja prandaj përgjigje që s'ka vlerë. Keni dhënë ndërgjegjësi nafar? S'ka më ndërgjegjësi, shitjem detyrë. Dhe unë nuk dërhiqem përgjigjet, unë ecë përpara, sepse unë kam një mision për të kryer. Kam një mision për të kryer, zoti Qefalia, thot ministri, fillimisht në Shkodër tha një tjetër gjë, tani ka mision. Po ç'është kjo? Ndërkohë ju të bashkëranca si e keni mision në raport me ministrin Leshaj? Si apo ta shpjegoj unë? Sepse ministri nuk është personi që vendos veten apo heq veten. Ministri është të detyrë dhe ju po e shikoni që po lëviz në detyrë në të gjithë Shqipërinë, po për të prezantuar Shqipo edhe forcat të cilët i shërben njerëzve në rastet e kësaj natyre, dhe ministri është në detyrë. Gazetarët kanë pyetje, do ikish, s'do ikish, do jesh, s'do jesh. Ministri nuk është vendosur me dëshirë, se po të isha ashtu, të kishim quar dorën edhe unë edhe Lefteri, do ishim bërë. Ajo është zgjedhja e kryeministit. Në momentin që kryeministri e çon për dekretim tek presidenti, që në rastin konkret presidenti nxori ato ushqlat, jo si ka letrat, jo i ka letrat, pastaj gjeti letrat, e dekretoi. Tani nuk mund thotë Sandër Leshi që unë do iki, ose unë do ri. Sandër Leshi është në krye të detyrës, se po të ishte... Po hajështë që kishte Denis edhe një gjë tjetër. Zoti Qevalia, po ishte, ju s'mundan bani me zorë. Zoti Denis, po të ishte që zoti Leshaj do ikte nga detyra, nuk u merte fare, priste shu, bënde gati medet e zyra për të larguar. Aja është në krye të detyrës. Sot ishte në Elbasan, partia ishte në Dibër, ishte në Kukës, ishte në Shkodër, nesër është Gjirokastër, bile zoti Lefter duhet kishte vajtur sot se ka pas ftesë për ti. Ishi i ftuar dhe ju të ishi në Elbasan sot Lefter. Ta. Po si duket e keni abandonuar këtë për të vajtur tani. Se nuk e ndiqni ministrin ju, zoti. E para njëherë un jam mësuar të komandoj ushtar. Edhe më vjen keq që zoti Leshaj është përdorur si ushtar nga Rama. I uroj dhe më vjen keq nëse do ta heqin, mua personalisht. Për shkak se ka dorëzuar dhe gradë generalit që dha Partia Demokratike dhe i bie që të ngelet edhe pas paleta. Po pra që është vetëm ministri që s'ka ngarkesë politike. Më fal pak. Dhe u përdor nga Rama. Unë kam thënë në interpelacionin e parë se sot kam depozituar kërkesën për interpelancë të dytë me ministrin në rand kriminale në vend dhe i kam thënë në interpelacionin e parë që me këto veprime që ti po bën, që po urdhëron forcat rënëa që shëmën pallatin,
përdorimin e gazit losjellës apo veprimet e tjera abuzive të policisë së shtetit, po, i kanë thënë që ti do të përfundosh më keq se Tahiri, se Xhafa apo se dhe Bushati. Ja kam thënë në mund të hapni kronikën tuaj të gjithë me radhë. Tani, lidhur me pyetjet që i bën do ikësh, po. Ato ushtar aty, që do përgjigjet nesër, më falçik. Që do përgjigjet për të shkelën, falçik, falçik. Po janë politikë, dakor, si, edhe profesional. Në qofë se do ikin, në qofë se do ikin nesër, ata e ka vendosë tjetër njëri aty, se ka vendosë Rama. Eshtë një studius pasionant i librave të Kadares, mik me të, e urdhro, e mori këshiltar, i tha Ramës mere, dhe bëhe ministrë, me Kadareja për të finë. A, oke, sa se thate, po. Dhe në që se do e gjenë si ministrë rendi, do ta qojë ministrë mbrojtje për momentin, si të paft. Tani, më dëgjoj mendjen. Ndryshimet në qeveri. Po, se zbën, po u bën ndryshimet dhe ikën atje. Më dëgjoj mendjen, më dëgjoj mendjen. Tani, për ta ditur gjithë shqiptarët, më thoni një ministrë rendi, në kohën e Fatos Nanus, kryeministër, Ilir Metës, kryeministër, Pandeli Majkos, kryeministër, këtij tjetrit që s'di çfarë emrit i vë, me fjalë kryeminist Ali Berishës, kryeminist. Një ministër rendi më thoni që nuk drejton një qark në fushat elektorale. Këtë njeri, me keqare duhet them, ju i keni parë problemet e brendshme në qarku i tij, jo vetëm me drejtues lokal, po dhe me drejtues të Partisë Socialiste. Që do të thotë? Që drejton një qark, pse ta kemi partiak ministër e brendshëm? Që do të thotë? Po se ministri i brendshëm është politikan, është politik, vetëm politik. Po pse ta kemi partiak se ai ka qenë është vend politik dhe numri 2 i qeverisë. Numri 2 i qeverisë. Dakor, po ka qenë ministri më i sulmuar gjatë gjithë akorave. Që do të thotë? Që keq Qelleshi. Po. Qelleshi po na del pa vota si Besa e Kosovës, që iku. Si... Po që do të thotë kjo? Që do të thotë që edhe ky bashkë me Besën me Turin, do largohet apo jo? Se Turi është në Athinë tani, ka ikur andaj, po na bën propagandë për detin, mbas takimi me Erdoganin, po dhe ky atë fat do ketë si shumë ministra të tjerë që s'kan lidhje me socialistët. Më vjen keq për Xhemalin, se unë kam mik dhe si Xhemali kam shumë miq në Berat, që janë socialistë në gen dhe janë të zhgënjur me rilindjen, se s'ka lidhje. Partia Socialiste është tjetër. Dhe ky ministër s'ka lidhje, jo ky, po të gjithë ministrat. Aty kanë dy ministra që janë socialistë, po dhe ata janë pa portofol në qeveri, të tjerë nuk kanë lidhje. Okay. Ka një gjë, domethënë. Arsen do të pyes pak edhe si e ke parë punën e ministrit Leshaj, po. Unë vlerësoj zotin Maliqi sepse tha një të vërtetë. Po. Ministri Leshi është një ministër i cili vjen nga pjesa ushtarake, madje me gradën më të lartë. Po. Dhe është një nga profesionistët më të mirë të ushtrisë shqiptare, i shkolluar jashtë, ka punuar jashtë dhe erdhi si atribut sepse qeverisja e Partisë Socialiste ka tjetër mentalitet në drejtim. Nuk solli njerëz të ngarkuar politikisht, po solli një teknicien. Tani keq të themi që është teknicien, keq të themi që është politikan. Ai është i vetmi person. Po nuk i do njerëzit. Është i vetmi person. Është i vetmi person. Se mbajti Bushatin, se mbajti Mimin Korelin dhe Mimin e këtij. I cili ka treguar dhe që po ka punuar me aftësi dhe me kompetencë profesionale. Sepse për të në rasti konkret, mua në fakt unë do doja që ti ishte një politikan, nuk do doja që ti ishte zoti Leshi. E them këtë sepse zoti Leshi po tregon një profesionalizëm. Për të nuk është e rëndësishme partia, për të është e rëndësishme që policia të jetë jo e partisë, por të jetë e shtetit. Dhe këtë e ka bërë zoti Leshi. Policia e ka bërë zoti Leshi, sepse ai është drejtuesi politik i këtij dikasteri. Jo, s'është policia s'ka drejtim politik. Policia s'ka drejtim politik. Ora, dikasteri në ministrisë brendshme s'ka drejtim me policinë e shtetit. Pikërisht pra, këtë ka bërë zoti Leshi. Te ka bërë ligji. Po nuk ka ndërhyer pra. Te ka bërë ligji. Po politikat e atij dikasteri i drejton zoti Leshi, i cili është profesionist. Tani, dhe ka dhënë dhe përgjigjen profesionale. Atëherë, Arsen, jo një sekondë. Një sekondë, që të thosh profesionist për Leshin, për rendin, që është verdur të kokë. Një sekundë, Arsen. Kjo në atronë ushtrinë, gjenjon, po si në atronë, ta në këtë një nëzori aty për pandemin, me policinë e shtetit. Policia e shtetit ka punën e mision tjetër në këtë periudhë. Unë kam marruar shkollën së Shkollës së Bashkuar. Nuk është fusha jote drejt për drejt, po gjithsesi do të thashë unë votoj që të largohet zoti Leshaj. Pse? Për mungesë rezultatesh. Çdo më thon, ku janë rezultatet? Zbulueshmëri krimi, parandalim, infrastrukturë, teknologji dhe të gjithë sondazhet që pretendon zoti Leshaj flasin për besimin në policinë e shtetit. Po. Okej, policia e shtetit ka besimin, por nuk ka mbështetjen politike për të qenë e fortë. Se policia e shtetit jo vetëm që i di, edhe i godet. Po rrugë rrugica,
po i godet edhe për 24 orë, edhe zotin qefalie e Gjobit, po edhe i kontrollon dhe makinën, dhe e zbret nga makina, edhe kur është me banditin, por policia nuk ka çbën kur i bit telefonin. Ja statistikat e zotit Leshi. Jo, mos janë foto. Statistikat e zotit Leshi dhe po e marrin në raport me qeverisjen e Partisë Demokratike të zotit Leshi. Po hiqja ato 3 muaj që ishin shqiptarët mbyll. Hiqja ato 3 muaj që ishin shqiptarët mbyll. Po e marr ato. Po e marr statistikat e vitit. Ja më janë statistikat janë publike se nuk janë. Patjetër. Nuk i fshijm sinkohen e këtyre që nuk nxjeshin komunikat, këto i fshin. Jo, sinqerisht. Shiko, shiko. Edhe këta i fshin. Shiko. Muam mos më nuk fshijm vrasje. Shiko, në vitin, të lutem, dëgjoj, i ke ke publike. Më duhet statistikat, po. Në vitin 2012, kur ministri i Brendshëm nuk e di se kush ishte nga PD-ja, Lefteri nuk ka qenë. Sa viti? 2012. Thot, do të lexoj shumë shpejt telegrafisht, ë. Në vitin 2012 126 vrarë. Në vitin 2013 107. Në 2014 që erdhi Partia Socialiste 98. Sa imi tahir? Në 2015 54, Tahiri, në vitin 2016, 71, në vitin 2017, ka qenë dhe Zotje Leshi, Gjafaj. Ka qenë dhe Zotje Leshi, ka arritur në 23, në vitin 2018, 55, 2019, e mbyllim me 52. Këto janë shifrat e Zotit Leshi që nuk i pëlqen. Jo, janë gjithë ministrave, jo vetëm Zotit Leshi. Ato janë ministrave. Imagjino, vrasje që konsiderohet. Imagjino, faqe që tjetër punë ku shkon para. Vrasje si punë aty të cilinit që vrau vetë. I kishi me tre shifra. Një sekondë, një sekondë. Me dy shifra. Tani bas 80 vjetësh po më thua me tre shifra me dy shifra. Tani të bësh të bësh statistika me vrasje. Të bësh statistika me vrasje dhe të shesh shmend me statistika me vrasje. Si kam të ulta vrasje. Do ta masim në skandal. Tani po them. Ai është një kriter që duhet të nënvlerësohet. Unë është një kriter është me parandalim. Po them ka parandalim. Rënia e numrit vrasjeve. Do një shembull, do një shembull. Jo se do një shembull konkret në 96-97 shpërthyen të gjithë depot njerëzit me armë. Jeni dakord? Po. Po. Pushtet në 2005, po ta themi në 2005, në 2005 se si shpërthyen ato e diun. Po se kam qenë në pushtet. Shef policie kriminale në Lushnjë dhe di se si u shpërthyen ato. Ku ishte ku shkoi shteti? Tani më dëgjoj, në 2005 ka ardhur ministri i Brendshëm Sokolon Dashi. Atëherë jemi të gjithë në dieni. Si ka mundësi brenda 6 muajve, për mos thënë që muajin e parë, po them brenda 6 muajve u vu në pranga të gjithë bosët e krimit të organizuar në grupeve kriminale që nga Vlora e deri këtu. Edhe u dënuan me burgime përjetshme këtë gjitha. Tani po dalin disa. Që do të thotë, vullneti politik është ai që kombinon policinë e shtetit për të goditur krimin. Në qoftë se policia e shtetit shikon drejtorin e policisë që është post politik, i emëruar nga drejtori i përgjithshëm që është post politik, ministrin e Brendshëm, qeverinë që e ka mendjen të luftoj krimin 100%, t'jeni të bindur që nuk ka trima me shtetin, nuk ka trima me policinë. Unë jam përballur me krimin dhe aty në Mirdit, ku thoni ju, edhe jam kursenuar edhe në Mirdit, edhe në vendin e tij, dhe është dënuar. Tani me çka qenë në Mirdit, çfarë ka Mirdita që është kaq vend qytet problematik? Sepse mbase ministri, prandaj po them që duhet larguar, mbase me një napalet mund të ketë lidhje dhe aq po pati lidhje atëherë, ju mbase nuk më shkon, por po pati lidhje atëherë nxehtë më keq loja e krimit. Përderisa ky është i paaft për të neutralizuar me segmentet e tij të policisë kriminale, gjithë me radhë, atëherë çfarë them? Okej. Cilën? Ç'së thua këtë? Jo, dhe në neutralizon policia shtetit. Po policia, po di zoti Maliqi. Po e këtë. Urdhëron policin. Është zoti Maliqi. Lefteri tha një të vërtetë. Është e vërtetë që zoti Eldashi ka qenë i suksesshëm. Po shiko ku ka mbetur ora këtyre në 2005, atje i bën shembull. Që në 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 10, 11, 12 kanë qenë këto në pushtet, por nuk ka ekzistuar për to. Mbas 2013-s lulzoi krimi përsëri. Elton, lutem. Unë bëj Shqipëria me një drog, një pasur shkurtë për ministrin Lesha dhe bashkëpunimin tim me prokurorin, si ka qenë, le të themi, bashkëpunimi i policisë në këtë periudhë? Ati që posti ministrit Brendshëm është një post politik, ajo dihet, nuk është se e diskutojmë tani këtu, jo është i lidhur me politikën, jo drejton policinë, jo drejton. Pavarësisht me se me ligj e ka të ndarë që të ndërhyjë. Po, sigurisht influenca është... Influenca dhe rrymë magnetike e thith direkt, të post direkt, duke u futur duke të strukture policisë. Tani duke bërë një krasim me Gjafën dhe me Tahirin. Ka ndryshim drejtimi dhe ku, për mirë apo për keq?
Nëse mund jenë këto, mund jenë dhe ditë e fundit Ministri dhe Lesha. Po, po më le, nuk po më le, sepse po e shtron pyetjen dhe po bëm vetë analizën. Në raport me tre ministra, socialist, nga Tahiri, Gjafaj dhe Zoti Leshi, nga këta të tre, të paktën në mendimin tim, por edhe ata që i kam ndjekur, ka qenë Gjafaj më produktivi. Përsa i përket, jo vetëm fushës që zgjodhit godiste, jo vetëm të merreshe me ndërtimet pa leje, apo më thejtë thashto, por arriti që të kryente operacione të vështira deri në goditjen e elementëve kriminal shumë të rrezikshëm në qytete, në Vlorës, Shkodrës, në Lezhë, deportoi në Elbasan, dhe ndërsa nga ana tjetër, kemi ministrin Leshi që nuk është se ka dhënë produktivitet për sa i përket goditjes së krimit të organizuar. Krimit goditjes së krimit elitarit, të personave që kryen dhunë në familje apo ndërtim pa leje, apo këto janë vepra ordinere që trajtohen shumë lehtë, qoftë nga policia, qoftë edhe nga prokurori. Por krimi ne po themi që të ndërtohet një çështje dhe të kemi persona të arrestuar konkret, nuk është se kemi pasur shembuj të ashtu. Kemi të vetëm operacion që bëri tash në Lushnjë. Po. Ë? Me dhe ata që të gjithë. Po, ata janë që të gjithë në kërkim. Po. Kemi operacionin që bëri tash në Pogradec, që u zgjua policia pas një akti goditje, terrorist. Po prit. Se pas një duhet një akt terrorist, sekund, në hoteli me turist. Orse, sa ti u zgjua sepse herën e parë ndodhi ngjarja, nuk u raportua. Që nga policia dhe nuk pati ndëshkushmëri, ë? Në datën 1 gusht. U godit me 3 plumba hotel Voloreka. Vim pas 10 ditës u godit sërish me 83 plumba, erën e dytë. Personi, djali i pronarit është plagosur dhe pasi ka i ka dalë në media, ka folur dhe media i ka shkuar mbrapa sa historie, për 3 ditë ata langot e Pogradecit dhe kush tjere që të konsiderohen si të fortët asaj zone, për 3 ditë janë arrestuar nga policia. Ku i gjeti policia këta? Kush ishin këta që erën e parë si arrestovi dot, i arrestovi erën e dytë, ëh? Shtrohet këtu. Okej, megjithatë, prandaj që edhe kjo që përmend nuk është një ngjarje, nuk kemi të bëjmë me një. Ora janë shkrepur 3 karikatore aty. Është mitrailuar hotelit i dhua. Një hotel që nga ngjarje, dalo vllata. Jo, një sekond. Këto flas për ato që quhen familje mafioze. Po pra, familje. Po më pra, familje mafioze s'ka goditur. Edhe në botë kështu ndodh. Nëse një hotel në Romë, Milano, Berlin, Athin, do ishte goditur me 83 pluma, plot me turist, nuk do të ishte terrorist, po do të ishte BBC e CNN, ke dera ti të hoteli, e kupton? Kjo është e vërtet, po. E pra, por këtu vetëm... Jo, unë i referova motivet. Jo, jo, vetëm kur report të vëndzori videon, atere... Ju referova motivet, Arsen. U kujtun t'i kapin për 72 orë, sepse... Kështu ngjarje ndodhin gjithë botën. Atentat me Tritol ka ndodhur mes Beogradit, dhe është vrarë një super mafioz. Mes Beogradit, 10 minuta pas kësaj të Shqipëri. Nuk ka pikën e lidhjes, por ama ata, ai me të dashurën makinë, zjodhen të ekzekutonin vetëm atë, jo në qendër të Beogradit, por në dalje periferike, dhe pa dëmtime këtë tjerët. Jo, duhet një vlerësim. Jam dakord me ngjarje që përmendës, sepse sepse 83 pluma, plot me turist, dhe sot e kësaj dite, drejtori Pogradecit, ajo ngjarje u zbart, por minimalisht dhe moralisht duhet kishte bërë change, duhet ishte ndërru. Sepse në 1 gusht u kalu, në 10 gusht u amplifiku, moralisht kishte thonë, unë mbylla tani dhe këto u kapën, atëherë u kapën për 3 ditë atë. Sepse kur kapën për 3 ditë, pse s'u kapën për kaq vite? Të më lejoni vetëm një hapësirë publicitare, më pas rikthehemi sërish, pas pak. Jemi duke diskutuar përsa i përket situatës dhe rendit publik në mbrëmjen e sotme, ndërsa teme diskutimit ka qenë dhe fati ministrit Lesha, duke lidhur edhe me gjendjen e rendit, sepse sa herë që flitet për një luhatje të postit të ministrit brendshëm, situata vjon dhe për ke sot ose të paktën kështu ka ndodhur më parë. Duke qenë se jemi në prag të një fushate elektorale, ngjarjet të kësaj natyre edhe mund të jenë paralajmëruese se mund të jenë më të shpeshta, duke lënë të kuptohet që mund të do të kalojmë një situatë jo të qetë. Gjithsesi jemi duke diskutuar për fatin e ministrit Lesha, do të jetë apo jo ministër të paktën deri në zgjedhjet e 25 prillit 2021. Kjo është pyetja. Nuk e di nëse mund më jepni zoti Qefalia si përfaqësues i Partisë Socialiste. Shkaloja këtë pyetje sepse qytetarët sot nuk kanë dhe nuk kërkojnë që do jetë apo s'do jetë zoti Lesha. Unë vazhdoj të insistoj atë që ka thënë edhe kolegët e kolegu, por edhe gazetarët, të cilët thanë
nëse policia e kap atë individin që kryen krim, ende sistemi i drejtësisë vazhdon të rënkojë dhe të nxjerrë element me precedent penal. Dhe në këto kushte, them që përfundimi sa më shpejt i reformës të drejtësi dhe vendosja e njerëzve të cilët janë vërtet të pasër, do të bëjë të mundur që siguria kombëtare të rritet në vend. Por, do jetë apo s'do jetë zoti Leshaj, u a thash që në fillim, zoti Leshaj nuk është se ka kërkuar që të jetë ministër dhe nuk mund të kërkojë që të mos jetë ministër. Ai nëse paraqet dorëheqje, por ai e ka thënë që unë do vazhdoj të kryej detyrën derisa kryeministri të vendosi për të qëndruar apo jo. Nëse ka përmend fare kryeministri, ka thënë do jemi. Kryeministri, por nuk ka arsye ta përmend. Njëherë u tha se ai po bën edhe ai bllofin e gazetarëve tani. Njëherë u thot do jem deri në 2021-shin, i thot pasaj do ta shikoj, njëherë nuk e vendos. Pse ka që interes? Gazetariat pun ka. Po ç'është kjo interes do jetë, s'do jetë. Ai është në krye të detyrës. Po mos do jetë të lëshë do vi. Jo, zoti, zoti Çevalier. Post politikë do të ndihmojë të ndihmohet edhe do mbulohet në dikush tjetër. E lëkundur e ministrit brendshëm ndikon në një vend si Shqipëria. Shikoj, ju duhet të ishit ke rezultatet e zgjedhjeve. Ju duhet të ishit shqetësuar nëse zoti Lesha do ishte tek Arrikja. Zoti Lesha ju thash ishte në Dibër, në Kukës, në Elbasan, në Vlorë, në gjithë Shqipërinë. Është duke punuar në krah me drejtorin e policisë, me forcat e policisë. Nuk është duke ndërtuar të kulturës zoti Lesha. Okej, pra po thoni që nuk ka asnjë synim për të lënë postin. Absolutisht nuk, pse duhet ta ketë, pse jeni sulur të zoti Leshi, tash jeni sulur të tërë të zoti Leshi. Sepse po flitet për ndryshimin e qeverisë zoti Çevalier. Po pikërisht momentin këtë do ketë ndryshimin e qeverisë atribut drejt për drejt kushtetues si kryeministri të Shqipërisë. Po grupi juaj si e gjykon punën e parlamentar ka rolin dhe misionin e vet në të tilla raste kur ka ndryme në qeveri, bizetohet normalisht, jepen kandidatura, por në rastin konkret janë atribut drejt për drejt i kryeministrit. Nuk është atribut i grupit. Kryeministri ka marrë përsipër pjesë e mazhorancës për të ngritur kabinetin dhe ai e krijon ekipin e punës. Okej. Okay. Ky ekip nuk është i përhershëm. Zoti Maliçi. Unë besoj që shqiptarët nuk është shumë e rëndësishme për ta fenomeni Leshi. Leshi, unë e thashë që në fillim që më vjen keq për shkak të njojve që kam pas më parë si ushtarak, por me butësinë e tij tregoi me fjalë një përdorim të keq nga kryeministri, i cili e përdori për interesat e tija politike me fjalë në veprime kundërshtim me ligjin që unë i bëra i thashë edhe më parë. Problemi i Leshit është edhe më i gjerë, është për shkak të konflikteve të brendshme me Partinë Socialiste dhe thash dhe të pushtetit lokal të qarkut Lezhës, por edhe probleme të brendshme me drejtues të policisë shtetit që edhe gazetarët këtu e thanë, për shkak se nuk po pyetet. Megjithatë këtu nuk bëhet fjala ke Leshi, nuk bëhet fjala ke Caka, nuk bëhet fjala te Besa dhe besat e tjerë që janë kukulla në qeverinë e Ramës. Këtu, më falni, këtu tani, më falni. Këtu ka të bëjë shqiptarët nuk bigi ministrit brendshëm, andikon terreni dhe siguria në vend. Kjo është pyetja. Shqiptarëve nuk i intereson më Leshi dhe kjo qeveri më, t'jeni të bindur. Me fjalë, tu ke një krim të shtuar, tu ke një papunësi të shtuar, varfëri totale, shpopullim. Maliqis, mos kalojmë nëse kjo është pjesë e fushatës. Ke mashtrime për investime, legalizime falas, shëndetësi falas, rend për 100 ditë, gjitha me radhë. Tu besoj, mund t'ja përgjigjë zotë Çevalier, por nuk është çështje, nuk është tema. Dhe unë tani po them, që krimi ka marrë teren për shkak të lidhjes permanente me politikën dhe këto kohët e fundit deri në prill që me keqardh do të them që 25 prilli është larg për shqiptarët, do të marrin me fjalë fuqi edhe më të madhe për shkak të fushatës elektorale dhe të lidhjes që kanë me këta. Tieni të bindur që përballë njerëzve që me votën e tyre si e dhanë edhe në zgjedhjet lokale te 15% zhgënjimin do japë me votën e tyre. Prandaj mua vjen keq, un jam me policinë e shtetit. Policia e shtetit kërkon mbështetje në logjistik, kërkon mbështetje në paga, kërkon mbështetje në gjithë drejtimet. Policia e shtetit sot i ke papaguar dietat, i ke pa marr lekët e kostumeve civile se kanë me ligj policia kriminale, i ke pa rritje pagash, me fjalë edhe pa marr orët e natës. Dhe këto janë burime tepër sigurta dhe ke një veting fals, ke disa drejtorë që lëvizin sa njëri në një qark tjetër dhe ke një polici të nënshtruar në veting, të nënshtruar në politik. Dhe nuk ka dalë nga misioni i saj dhe po përdoret vetëm politikisht.
Po të jetë për mua, unë e kam thënë dhe e them, kam qenë drejtues policie në disa rrethe të Shqipërisë, rendi dhe siguria në vend, vjen brenda 2 ditëve në qoftë se qeveria ka vullnet, ministri ka vullnet, politik. Që do thotë, që do thotë të gjithë e dim, edhe Xhemalin lagjen e tij, edhe unë në zonën time dhe gazetarët e din se ku janë kriminalët dhe çfarë bën kriminalët, më fal. Puna më e madhe se jam i detyruar ta përçoj këtë. Puna e madhe është e këtyre gazetarëve, e gazetarëve të tjerë terrenit, në zbulimin dhe paranalimin e krimit. Mos tjen këta krimet më të mëdhaja që kanë ndodhur në Shqipëri, mos i ndjekin këta këmba këmës, me filmime të tjedhin në për media, kamra të gjitha me radhë, të jeni të bindur që një pjesë e këtyre, jo vetëm që do ishin zbardhur, por as do ishin kapra autorët e ndaluar me radhë. Guximi këtyre është i më i madh se i distat policëve të shtetit, pse këta kanë guxim për shkak të profesionit dhe për shkak të angazhimit të madh. Mos harrojmë se kemi parë gazetarë që përballen terren dhe kjo është e vërteta. Dhe janë të kërcënuar nga krimi, më shumë se policia. Pyetja është e përgjithshme, pra sa ndikon dhe puna e policisë së shtetit kjo situatë ku ministri i Brendshëm një ditë thotë do rri, një ditë thotë do iki. Pra kjo aq shumë sa janë të çoroditur siç u çoroditën mësuesit dhe drejtorët me ikën e ministrës arsimit. Në mesazhin, telefonata, ore çfarë do bëhet me shefin ton, kush do na vi, kush është, kush situata. Nga ana tjetër. Nga ana tjetër. A do hetojnë krimin, a do japin llogari për hetimin që i bëhet atyre? Domethënë kaotik. Zotria, edhe nëse ka ndërmend tik apo mos ik, edhe nëse ka ndërmend qeveria ta zëvendësoj apo jo, o duhet ta kishte bënë 4 muaj përpara, jo ditën që jo kur u dekretuan zgjedhjet. Se pikërisht vetë zotria foli, masi u dekretuan zgjedhjet. Po pse lidh me zgjedhjet? Do jem. Pse lidh me zgjedhjet? Sepse këtu jemi në interesa politik, po? Që secili rrit koeficientat e vet. Zoti Leshaj bën një deklaratë, rrit koeficientat kryeministri, kryeministri ja ul koeficientat duke bot ndryshoj deklaratat, një herë thot dështuam, një herë thot nuk dështuam. Nga ana tjetër pastaj vazhdon turin e shpërndarjes së automjeteve, të cilat për hir të vërtetës, zoti Qevalia thot për shpërndarjen Dibër, Koç, Vlorë, janë shpërndar një herë kesheshin nën Tereza, se janë fugonat të cilat janë bler para 4 muajsh, janë shpërndar këto nëpër Shqipëri. Dhe po prezanton strukturën shqiponjave, struktura shqiponjave dhe shigjetave e ka bëu Sajmir Tahiri. Nuk është sot. Po ç'a shkruturi ministra atëherë? Po ja po ku e ke? Antarja e Komisionit Sigurisë së Rendit Publik. E ka bëu Sajmir Tahiri këtë. Tani është PR. E ka bëu Sajmir Tahiri. Është PR që po i vetes. Un jam nga ata. Ka gjetur një sebeb për të. Është PR që po i bën vetes. Po, për ta vërdallë për Shqipërinë. Logjistikën në çdo territori. Po. Sajmir Tahiri ka 1000 zeza. Por ato që i boni mirë. A mu Shqipëria me kanabis, fatura ti t'ingeli, dos doj. Dhe për këtë, për atë është gjyq. Sepse edhe dënimi që ai ka, është shpërdorim dhe tyre. Shpërdorim dhe tyre se mu Shqipëria me kanabis. Dos Sajmir Tahiri ti t'ingeli. Por, të ashtë bo Shqiponja në për Shqipëri, kur i ka bo Sajmir Tahiri, bo shpërndarën e furgonave, kur janë shpërnda ke sheshin në Tereza, a janë shpërnda se ke qënë ullë aty ke rreshti parë. Zoti Qefalie, ke Shatërvani, ke që nuk ke rreshti parë. Është ajo që ka thatë jo në fillim. A u shpërnda fugonat ke sheshin në Tereza? Ju thatë që punojnësit e policisë zënë koltuqet. Në fakt nuk është ashtu. Kjo reformatim që po i bëhet strukturave të policisë është shumë eficiente për të shkuar shërbimit e qytetarët. Kjo është arsyeja. Dhe diçka tjetër arsye. Ju thatë pak më parë që zoti Lesha është i pozicionuar se policia vepron në mënyrë të pavarur. Me ligj nuk ka akses këtu ke policia. Por realisht. Realisht. Atëherë si ndikon zoti Leshaj që të biga puna e policisë? Po ndikon sepse jeni kontradiktor me se jam kontradiktor të lutem shumë. Tash në Shqipëri jemi. Kush është i pari me atë janë interesat? Absolutisht zoti Lesha është drejtues politik dhe vazhdon të jetë siç u tha në fillim deri në momentin që kryeministri e çon për çdekretim apo jo. Kjo është ashtu, pse do merremi është apo se zoti Lesha. Okej, për ta mbyllur këtë temën e ministrit se do vendos vet. Besoj. Është stilluar dhe situatë mjegulle në radhë të policisë, kjo është fakt, sepse që nga po prit pra jo nga zoti Lesha. Prandaj thash, është një ministër i paqartë, kërkon të bëjë diçka, por ose nuk e lën platformat e zotit Rama për të qeverisur vendin dhe për mënyrën se si duhet goditet krimi, apo qoftë edhe kanabisi, ose ai kërkon të bëjë diçka, por nuk di si ta bëj. Nuk e njeh policinë. Kupton. Dhe po të marr një shembull, në pranverën e këtij viti, policia fillovi fushatën e madhe të goditjes së parcelave me drogë. Ku gjende plantacione,
sera me kanab, me fidane, me fërtas. Sa erdi qershori, fillovi Rama me deklarata, do ta legalizojmë kanabis, do ta legalizojmë. Edhe neve, si gazetarë që tha dhe zoti Maliqi, që ta bajnë kontakte, qoftë me në çdo ngjarje, po qoftë edhe me lloje të me oficer nga niveli lart deri te niveli ulët, na thonë se çfarë po bëhet tash. Ne po vëm nëpër parcela apo na thonë s'na vini neve sepse Rama po thotë do ta legalizojmë. Po ai prej do ta kemi personale me ju. Kto janë dhe e kanë futur policinë në një situatë të veproj të mos veproj. Por kjo nuk është frymë e mirë për të goditur krimin. Jo, më kjo është e vërtetë. Prova të gjitha zoti Maliqi, roli i gazetarëve është nuk diskutohet. Jo, jo, por në asnjë rast roli i gazetarëve nuk e zë rolin e policisë kriminale, më kuptoni çfarë jeni duke thënë apo jo? Po un po të them një fakt. Pikërisht për këtë nuk më është policia kriminale. Por zotëri, ai po oficeri i policisë kriminale. Oficeri i policisë kriminale ka dosjet, ka gjithë. E ke problemin personal me mua se do legalizohet kanabis. Zoti, e një sekondë. Elton, kryeministri kemi një hapë si tem. Do ta legalizojmë nga ana tjetër, kemi një ministër që do ta luftojë. Tash s'di si të bëjmë oficer. Ka majoranca një dyshi problemi i kanabisit në nisjen dhe bërjen e një pune deri në fund. Janë kontradiktor. Keni është kontradita më. Kontradita që nuk po lufton policia kanabisin. Ora nuk po policia nuk po lufton krimin. Ça kontradikte ka këtu? Bën propagandën, dalën oficerët me gjitha ato resurset e tyre që kanë drone më thet tash për të luftuar dhe në fund del trafikante thot mos e presni drogën se ka dalë Rama sot thot do ta legalizoj. Lere tani mos u kapni me gjëra. Mos u kapni apo po kjo si do ani policisë. Ora s'do deklaroj. Nuk është vetëm policia, nuk është vetëm policia që e bën këtë detyrë. Direkt po. Okej, Elton dakord. S'do deklaroj. E zaurojmë këtë zonë që falej. Është folur për këtë idenë legalizimit të kanabisit, ka në plan majoranca apo jo? Shiko, kjo nuk është çështje që është diskutuar në majorancë, ka qenë një ide e hedhur, por nuk ka të bëjë as pak me luftën ndaj kanabisit. Pra aq kohë sa nuk ka një ligj. Jo, për te asaj, por flasim për kanabis medicinal. Nuk është diskutuar fare. Dakor. Kemi sepse lufta ndaj kanabisit, gazetarët janë keni një draft. Do ta përdorni fushatë elektorale. Edhe në syrtarët tona e dini draftin, po dimne, faktikisht syrtarët tuaj do ta përdorni fushatë elektorale draftin. Faktikisht nuk është ky draft, nuk ekziston në zyrat e parlamentit se ku e keni e dini juve. Vjen antarë komisioni sigurisë që policia e shtetit, jo vetëm policia e shtetit, por edhe pushteti vendor, po bën të gjitha përpjekjet për të luftuar elementin e kultivimit të kanabisit. Këtu në të gjithë Shqipërinë. Kjo është një luftë e pandërprerë, është një luftë e përhershme. Nuk përfundon as me deklarata, nuk përfundon as me një kontroll ajror, është një luftë e pandërprerë. Kemi persona të pushtetit vendor të cilët janë penalizuar, janë bërë dokumente, janë çuar pikërisht për mos bashkëpunim me policinë. Pra kjo është një luftë e përhershme dhe mos ta akuzojmë policinë për të gjitha. Kemë drejtore policisë që marrin përqindje për çdo rrënjë. Shiko, ali, nuk e din që se ke rastet sa natyre për mirë që ti thuash, po unë jam i bindur që nuk ka. Base për kanabisin, mendoj që është prak fushatë dhe odhi si ngur kryeministri. Po? Dhe është unë edhe ju të tjerët, edhe kolegu Qevalia. E di që këtë si tezë fillimisht e ka edhur miku ti i ngusht Koçë Kokdhima, base për ti plotësuar orekset dhe këti pak njësjet madhe që kanë dhe i Koçës, lidhur dhe me këto ndalime, shoqërime, kërë plejsh të varfër që janë futur për punë e drogë, jo, unë e njof lidhë shumë mirë, se po tjetë për burger, dritori policisë, se është kërë bashkjaku, po këta të anim faqë, mos kujtoni, një projekt ligji për kanabis medicinal. Unë jam kundra, e fjallë, okay. Për situatën që jemi. Kur të futemi në Europë, pse mos jemi pro? Aktualisht jam kundra për shkak sepse jam përdorur si punëtor me mëditje shtatarët, qytetarët e varfër, bosët e krimit, me fjalë i jepin 10.000 lekë në ditë dhe trafiqet e pasurinë e tërë i kam bërë këta. Prandaj e kam thënë dhe them, meqense duhet të ndalem dhe pak unë vërtet jam opozitar, po ashtu siç thash për të ndjenë Uldashi një ministër i suksesshëm, ju më kujtuat këtu dhe nuk më morët mendimin për tre ministra, për Leshin e thash që më vjen keq, është i përdorur, madje e ngatron ushtrinë me policinë, ka probleme politike dhe këshilltarët e vet i ka marrë oficer ushtrie. Unë i respektoj oficerët ushtrisë sepse kam qenë vet në ato shkolla
plus Akademisë së Policisë Rendit. Atëherë, çfarë note vini ju për 2 ministrat e tjerë, Xhafaj dhe Tahiri? Atëherë, Xhafa është ministër në hije. Pra, me fjalë, Xhafa nuk është si Bushati. Nuk e do Rama, e odhi Rama në rrugë, por ja ka frikën. Për shkak se është socialist i vjetër, edhe është me punon me forma dhe metodat e sigurimit të shtetit. Lidhur me Tahirin ka vetëm një faj. Faji i tij është vetëm përdorimi që i bëri Rama për kanabizimin e Shqipërisë. Për problemet e tjera ka qenë 100 herë më mirë për policinë e shtetit, për uniformën, për disiplinën, për qarkullimin rrugor, për rendin, nuk ja mohojmë dot në të gjitha ato dhënat që kam edhe unë. Një opozitar që vlerëson ministrin Tahiri për këtë gjë vlerësoi e kanë vlerësuar dhe vlerësoi. Kurse për kanabizimin është i dorë. Mirë, Tahiri vlerësoi shtëpia bardhë dhe pritën takim. Po pastaj nuk ju nda ambasadë amerikane. Po e pritën shtëpia bardhë takim pastaj gjevrim me votë. Ke një koment zoti Qevalier për nga tre ministrat kë preferoni? Unë do të thoja që të gjithë ministrat që kanë punuar dhe vazhdon deri këtu fundit janë ministra të cilët shprehin vullnetin politik të kësaj majorance. Dhe konkretizimi që përmendi me drejt për zotin Tahiri është fakt për punën, sepse marja e ministrisë nga zotin Tahiri që në momente që mori një polici të shkërmoqër, mori një polici të politizuar, mori një polici e cila ishte pa uniform, mori një polici me makina sorogato dhe i dha impact goxha pozitiv. Dhe në krye të ministrisë brëndshme u godit Lazarati, do më thënë, ka absolutisht avantaje. Po kështu edhe zoti Xhafa. Të tre ministrat e Partisë Socialiste porçojnë në vullnetin politik të kësaj majorance. Nuk veprojnë në kokën e tyre, domethënë. Janë ministra, siç e përmendëm dhe këtu, të cilët porçojnë këtë premtim të kësaj majorance që ka bërë për rendin, për sigurinë kombëtare etj. Okej. Okay, mirë. Të falenderoj. Kjo ishte pjesa e dytë, pra ose tema e dytë. Pjesa e fundit ka të bëjë me atë çfarë ka ndodhur dje, u anashkaluar për shkak të situatës që ndodhin në mbrëmje, por dje është dhënë vendimi për një nga grupet, nëse mund ta quajmë të tillë apo jo, më të forta të kokainës për shkak të sasisë madhe të kapur 613 kg apo jo. Ndër të kapurit më i forti, ndër të kapur. Sigurisht pa është i stadios i tetin. Ndër të gjykuarit. Është i stadios i testit i tetin listë të grupeve të trafikut të kokainës. Bëhet fjalë për kokainën në Maminë, do doja të kishim dhe pamje nga regjia, 613 kg, në fund të emisionit të ndjekim dhe një specialet përgatitur nga kolegu Arsen Rusta, një dokumentar i shkurtër që flet për zanafillën se si u zbulua nga policia e shtetit ajo sasi prej 613 kg kokainë në Maminës. Ndërsa gjykata ose drejtësia ka dhënë dhe vendimet pikërisht në raport me grupin apo Arsen, më saksisht do doja që ti përmendje vetë. 4 vite Arbër Çekaj, 8 vite, 8 muaj Armando Pezaku, shoferi i cili për një shënim Facebook i qoj mjell Gjermanit është në pranga. Po. Ndërsa 10 vite, 8 muaj Donaldo Lushaj, menager i kompanisë i cili jo vetëm po ta shikosh në pamjen, nuk e ka iden se po bëhet aksion policie, po masi policia ka 5 minuta që bën aksion brenda kompanisë ku ai ishte menager, ai del ke dera dhe ndesi cigare. Dhe i thot policit, po ti qa do këtu? I thot policit, po ti ku shje? Menageri, prangat, hajde mrena. Është e gjitha tek dokumentale, do ta shohim. Jam pamjet cilat tregojnë që edhe... Po, ja, ky është Arbër Çekaj, ndërkohë në proces gjysor, duhet ta kemi edhe me foto, edhe foto me Arbër Çekaj, ju lutem regjis. Ai ka disa versione në këto 2 vite, ndërsa dje ka deklaruar që ai vazhdon i mëshon faktit që është dekonspiruar operacioni, pse është hequr kamera e vendosur nga italianët, pse kur unë që kam kaq bos i madh, si a hodha unë italianëve, sepse droga ishte në Ancona. Nga ana tjetër thotë që unë jo që s'kam ditë për drogën, por unë kam porositur vetëm bananet. Dhe kontejneri nuk është as prona ime, as gjë, pse nuk kanë një provë. Ja, ky është Arbër Çekaj, apo jo? Arbër Çekaj është i pari, po. Donaldo Lushaj është... Ky është grupi, pra. Ky është grupi i kokainës së Maminës. Është Armando Pezaku. Dënimi ka qenë si grupi strukturuar... Këta tre kanë sjellë 860 kg kokainë. Edhe njerë, dënimi është për grup të strukturuar kriminal? Grupi strukturuar kriminal dhe trafik ndërkombëtar narkotikësh, po gjithashtu është edhe pastrimi produktës i parave, domethënë produkteve të veprës penale, sepse investimi sipas tyre ishte kamuflim, por është shumë e bukur sepse në pamjet filmike të atij dokumentari, kompania Arbor Garden,
Po? Apo ato punishte atje, apo magazina, sepse ka disa ka disa furra ku piqen bananet, sepse bananet kanë një proces interesant që edhe unë e kam mësu vetëm duke ndjek të proces. Domethënë bananet nuk vijnë të verdha në Shqipëri. Vijnë jeshile. Vijnë jeshile, piqen këtu si në mikrovalë, pastaj dalin tre të verdha. Domethënë është ky një proces interesant dhe prokuroria thot ne ndërhyjmë se kishim frikë që do e hiqte drogën dhe do e dishte për shkak se u zbulu, se ishte kuptuar gjatë që ishte zbulu, pasi vetë arbri kishte ikë 2 ditë përpara në Gjermani. Dhe është një proces i cili ka shumë pikë pyetje, po çdo njeri, zoti, po e marrë me zoti Maliqi që është më operativ, ka qenë edhe në terren, edhe nuk do ta besonte kurrë se po të ishte hetues i kësaj dosje që vetëm këta 3 persona kanë sjell paktën 15 milionë ose 20 milionë euro kapital, siç është vlera e saj kokaine. Po ashtu e zoti Qefalies do ta besonte, por jemi detyruar ta besojmë për shkak të vendimit shkallës parë, po jo vendimit final. Me prova. Po pse ke këtë dyshim, Arsen? Nuk kishte provat mjaftueshme? Po jo vetëm se s'kishte provat mjaftueshme, por domethënë përgjimi s'është provë, është indicie për shkuqe prova. Po. Ligjërisht. Kushtet e flagrancës jo. Po ta shikosh veprimet që bën domethënë droga u kapte magazinin. Jo, jo, droga s'është kap magazin, droga është kontejner. Po. Por kontejneri s'është kthit. Kontejneri ka shkuar në magazin. Kontejneri ka shkuar në magazin. Aty janë indicie të forta dhe të arsyeshme për të dyshuar. Nga ana tjetër, jo se Arbër Çekaj është ëngjël, ë. Që Arbër Çekaj ka DNA nga trafiku kokainës, kjo as nuk diskutohet. Atë pse gazetarët se kam dëgjuar shpesh këtë dilemën që u dënua pa prova, pse ka meqense ky zotria, meqense ky zotria thotë unë nuk jam peshku i madh. E nxjerrin një në foto, kush është peshku i madh? Ja, ky është Arbër Çekaj, edhe një herë regjia, faleminderit. E nxjerrim mbaj vetëm portretin e Arbër Çekaj, personi i cili është dënuar dje me këtë ngjarje kemi 14 vite burg. Po asë ti enton? Një në 6 muaj apo 2 në 6 muaj dhe në emisione për këtë ngjarje. Shkon. Të tre këta personazhe, njëri nga ky i fundit për shkakun, ky është shofer. Dhe nuk është shoferi i kompanisë Arbër Çekaj. Është Armando Pezaku. Armando Pezaku nuk është shoferi i Arbër Çekaj. Armando Pezaku është në i Pelikan Transport. Ai është një shofer i një kompanie transporti, të cilën pronari i ka thënë, jo pronari, po administratori i kompanisë, ai që koordinon shoferat, i ka thënë që shko merr kontinjerin filan vend sepse dy shoferët apo tre shoferët e tjerë ishin të zënë me një punë tjetër, pasi po çonin mall. Dhe ai futet në grupi struktura kriminal. Se nëse nuk ka grup të strukturuar kriminal të Denis, dëgjoj me vëmendje këtë që po të them, atëherë bie organizata. Po. Dhe kalon, bie dhe trafiku, kalon në akuzën tjetër për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Pra po thua që dy të tjerët janë përfshirë për të krijuar grupin? Po, dy të tjerët janë përfshirë për të çuar në grup të strukturuar kriminal dhe për të mos për të çuar te trafiku. Po. Sepse te trafiku vetëm një do hynte atje. Kjo është Arbër Çekaj, i cili ka qenë porositës i bananeve, të cilin ai ka zgjedhur dhe kompaninë që ka kontinjerin me qira. Ëh? Sepse droga nuk është gjetur në banane, është gjetur brenda në trupin e kontinjerit. Dhe ky me të drejtë thotë se dëgjoj, un kam porositur bananet. Ëh? Nuk kam porositur kontinjerin. Nuk di se kush kontinjer hyn. Un zgjedh kompaninë që ka kontinjerët, kompania zgjedh kontinjerin, ndërsa unë zgjedh mallin dhe mallin e fusin ata nga Ekuadori. Ta lëm këtë pjesë. Që kjo sasi e madhe droge për 613 kilesh, që ka një bashkim operatorësh ekonomik, bosash në Shqipëri, për dhe në Maqedoni, që janë kanë bërë një bashkim financiar dhe kanë arritur që të ngrenë nga Ekuadori dhe ta sjellin në Shqipëri, kjo s'ka asnjë dyshim, pasi jo vetëm Arbër Çekaj që nuk e ngrinte dot atë sasi, por edhe ata dy të tjerë sikur shpirtin të shisnin, çdo pra po thua që të trupit të tyre të shisnin, nuk vlenin se ngrinin dot. Nuk kjo është një çështje e paplot. Kjo është një çështje e paplot, e papërfunduar. Sigurisht që Arbër Çekaj mund të di dhe mund besoj se di diçka, sepse gjithmonë ai thot gjeni autorët e vërtet, gjeni autorët e vërtet. Dhe në momentin kur media një po pse nuk i thot ai? Ka dyshime? Po, dhe në momentin kur një media ka arritur që të nxjerrë një lajm, pahën 3-4 portale kur publikuan që pendohet Arbër Çekaj, ditën e dytë ka ardhur reagimi vetë Arbër Çekaj, i thotë unë nuk jam penduar, nuk tregoj asnjë emër, sepse presioni dhe trysnia e madhe e krimit të organizuar, i njerëzve që kanë ngritur të sasi kaq të madhe kokaine, të njerëzve që ndërtojnë hotele në Saran, në Radhim, në Dhërmi,
dhe në pallatën e Tiranë nuk mund ti ti drejtosh gishtin, jo arbër çeka, po asnjë oficer policie dhe drejtor policie, sepse kemi njerëz me kapital shumë të madh ekonomik dhe me kapital shumë të madh të ndikimit në sferën politike dhe policore në vend. Por edhe në sferën e prokurorisë, Arbër Çeka këtë ka procesin e dytë, e diti apo jo? Po, cili është i pari? Edhe atë me drogë 2015 me 93 kile kokainë. Kur sasi në kokainë edhe ajo, sasia është kapur në Ekuador, nuk ka mundur që të vijë në Shqipëri, pasi e kanë kapur policia e Ekuadorit në port dhe pavarësisht se është kërkuar informacion nga prokuroria e Ekuadorit dhe është dërguar i gjithë materiali për ndjekjen penale të këtij personi, prokuroria e krimit të rënda ka nisur hetimet dhe pas një viti i ka pushuar për shkak të mungesës së provave. Po ai se 2 vjet pas pushimit të çësjes, vim te rasti 613 kilshi që u arrestua dhe Zoti Qefalie, pasë ndjekim dokumentarin, shumë interesant, ju ftoj ta ndiqni, po një koment nga Zoti Qefalie dhe Zoti Maniqi. Unë dëgjova gazetarët, më dje nuk është tani kjo është fitore drejtësisë apo një drejtësi e papërfunduar. Ajo çka pikërisht është atë. Vendimi i shkallës parë s'do të thotë se unë është vendosur drejtësia me atë për atë drogë që u kap apo ka elemente të tjerë që duhen kapur. Gazetarët me të drejtë kanë ndjekur problemin nga fillimi deri në fund. Unë them vazhdoj të insistoj asaj që ka thash në krye të herës. Po. Gjërat në fund fare arrin dhe precipitojnë tek sistemi i drejtësisë. Nëse sistemi i drejtësisë nuk do të pastrohet, nëse reforma nuk do bëhet e plot, ne do kemi raste të tilla, të cilët më drejt mund të hidhet aludime. Nuk mund të bëj asnjë koment për gjërat që i kanë ndjekur gazetarët. Vendimi i formës prerë është mbasi të përfundoj apelin, kemi vetëm vendimin e shkallës së parë. Kështu që shpresojmë që të zbardhet e vërteta me vendimin e formës prerë. Zoti Maliqi? Raste të tilla tregojnë më së miri se si krimi organizuar sundon vendin, pastron parat, të gjithë. Jo, po flasim për procesin e drejtësisë tani, mos merr atë e kemi diskutuar me 10 herë. Të gjithë ne dimë se si po pastrojnë lekët e drogës dhe trafikeve, sepse dhe kultivimi, përpunimi, trafiku i drogës, ne kemi parë jo vetëm me kontiner, po e kemi parë edhe me avion, me anije, me tragete, me çfarë nuk e kemi parë. Rasti konkret që është një ndër rastet, pavarësisht se është bërë i bujshëm. Zotëria në fjalë, unë jam dakord edhe me analizën që bëri Arseni dhe gazetari tjetër, që nuk janë vetëm këta tre dhe nuk kanë atë fuqinë. Do Arbër Çeka nuk është as ke 5 grupet më të suksesshme. Është krimi organizuar me fjalë për mua, me që se ka punuar edhe në sektorin operativ, që do thotë që lidhjet janë të mëdha për sa i përket vendimit të gjykatës. Unë jam i bindur që na 14 vjet, në apel do vjen 7 vjet. Sepse janë të tjerë të lidhur dhe që i mbrojnë dhe që këta nuk flasin, apo deri nesër kur të vjen gjykatë lartë, që fatkeqësisht ky vend është pa gjykatë lartë dhe pa gjykatë kushtetuese, prandaj po themi ne që krimi këtu ka marrë dhënë, krimi këtu po sundon, parat e pistat oligarkëve të këtyre çfarë nuk po bëjnë, prandaj është lufta e popullit ndershëm me këto fenomene, prandaj populli u kënaq me ne deputetët e shkëlqyer që votojmë ligje, jo vetëm për ju kundra medjave për antishpivje, por edhe të OFL-në e famshme këtë QK-n, i keni parë se çka kanë bërë me gjithto. Jo, po çka kanë bërë me fjalë me këto shkretë, çfarë rezultati kanë? Të jap fjalën. Ashtu siç do përfundojmë me kazinot prap. Do mblidhemi sërish për kazinot prap që do thotë për anti-QK-n. Nuk është për OFL-në do mblidhemi prap. Do thotë që këta bëjnë vetëm show. Me fjalë edhe me këtë zvarritje në këtij hetimi 2 vjet e 3 vjet, është e njëjta gjë siç ka ndodhur edhe me po nuk i zvarrit qeveria më. Me të tjerë, qeveria ka lidhje të drejtë për drejta me institucionin e drejtësisë të kapur, institucionin e burgjeve të kapur, e ata burgosur që dalin nga burgu, marrin ca vërtetime. Nuk ndërmend ka qenë vullneti i kësaj qeverisë. Psikologjia, bënca si të sumur. Si në mirë burgje të mirë të rrezikshëm. Që do thotë me fjalë që kjo qeveri më vjen keq Denis, por është kalbur dhe ka ardhur momenti që t'i hapin rrugën socializmëve të ndershëm, se është një rilindje që s'ka lidhje, dhe t'i hapin rrugën me fjalë shqiptarve për një qeverisje demokratike, për një parlament pluralist, për një pushtet lokal pluralist, dhe jo kështu të kapur me parti shtet të bërë njësh me krimin, të cilët po fusin njerëzit panik, po largojnë rinin nga Shqipëria,
dhe i kanë futur një varfëri ekstreme. Kjo është e vërtetë. Okej, okay, para se më njoftoni na gjë, mund të kemi një lidhje me avokatin fakt Arbër Çekajt Max Haxhin, po gjithsa të realizojmë Elton, doja të pyesje për sa i përket procesit nga le themi SPAK-u, struktura e re SPAK-u të e ka marrë këta, apo kemi të bëjmë me proces? Kjo ka ardhur një çështje që është nisur nga prokuroria e krimeve të rënda. Ka shtetuar, ka kaluar më pas në gjykim, rishta zi është ngritur prokurorie posaçme SPAK-u që ne tashmë i themi dhe kjo çështje ka kaluar më tej. Njëri prokuror është që në 2018. I ka kaluar. Ka ndryshuar. Nuk ka i njëjti prokuror është thjesht çështje krime të rënda kryesisht të ndryshuar. Ndryshon emrin nga prokuroria e krimeve të rënda në prokuritë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Por në thelb ato dokumenta janë ato prova i njëjti prokuror, mos gabojë edhe të njëjti gjyqtar janë arsense. E njëjta trup gjyqtare është. Po, dhe nuk është të vetëm ajo që bën përshtypje në këtë proces është në një farë mënyrë deklarata e fortë e Arbër Çekaj që shikoni se i keni të këtë tjerët autorët e kësaj lëndave. Po, sepse nuk është kollaj të bësh 14 vite burg Denis për të tjerët, ëh. Nëse ai ka porositur banane dhe të tjerët nga ana tjetër, sepse krimi organizuar është konvencional, është ndërkombëtar tashmë. Ashtu siç vepron Arbri që shkon deri në Ekuador, vetë edhe trafikant deri në Ekuador. Ai ble banane, ky tjetri ble kokainë, të dy blen mall. Ai ble një mall që lejohet, ky tjetri ble një mall që s'lejohet. Dhe fakti që vetëm nëpërmjet kanë arritur ta fusin. Po? Jo vetëm që ka hyrë dalje tranzite mund të fshihet, por të paktën jo deri në fund. Sa shumë shqiptar udhtojnë në Kolumbi, në Ekuador, e vendet e Amerikës Latine këto të paktën 6 vjet. As Enver Hoxha nuk kishte mundësi dilte ka shumë jashtë Shqipërisë. Mirë Arsen, me që të lutem, me që e kemi dhe e falenderoj zotin Haxhiej që është me ne në këtë mbrëmje. Zoti Haxhiej, mbrëma. Mbrëma. Në fakt ne nuk patëm mundësi ta diskutonim dje për shkak të situatës në Tiranë, po është një nga proceset e bujshme. Ju keni qenë avokati Arbër Çekaj, i cili ne po diskutonim edhe në emision vijon të pohojmë me forcë që nuk është ai le themi zoti kësaj sasie ka ishtë madhe kokaine, por janë të tjerë. Ka djeni klienti juaj, apo është një mënyrë për të shfajsuar kjo? Absolutisht nuk ka asin djeni. Edhe po të shikoni dozin në gjithë kompleksitetin e vetë, ajo qka është diletante nga ana e organit e prokurisë dhe nga gjykata që është bërë një notere e shëmbullore e kërkimeve të prokurisë, të bje në sy se prokuroria nuk solli asnjë provë që të provojë implikimin e zotit Çekaj në këtë transaksion kriminal kaq të madh me 613 kg drogë. Aq më tepër që po të shikoni procesin, gjykata gjatë gjithë ecurisë së tij nga 28 kërkesa që kemi bërë nuk të shpranuar absolutisht asnjë nga ana e saj, në një kohë që cilë kërkesat kanë qenë vetë se bazuar në kërkesat e ligjit procedural penal. Po, që do të thotë ju e parajgjykoni si proces, zotja Xhej? Absolutisht është i parajgjykuar, absolutisht. Është një fatkeqësi për këtë drejtësi ku po futemi, sepse gjykata nuk bën absolutisht asnjë pallafaqim me provën, nuk zbaton parimin e paradisë të palëve në proces, nuk zbaton parimin e shenjtë të prezumimit të pafajsisë, gjë që përçon gjithë sistemi penal në një gjendje tmerrësisht të shkatruar, duke i vënë njerëzit përballë një akuze e cila do të triumfojë në çdo rast. Dhe këto gjykata, të cilat janë reduktuar në ca njerëz të friksuar, në ca njerëz që po i shërbejnë vetëm vetes së vetë, vetëm karrierës së vet, nuk e njohin më fjalën pafajësisë. Megjithatë, avokat, si do vijoj betejë juaj legale? Do padyshim që do apeloni, po ja ku po jate, neve përveç natyrisht do ndjekim rrugën ligjore, se vetëm ato kemi në dorë, do të bëjmë ankimin. Edhe pse mbrojtja jo prej 38 faqes dhe parashtrimet që bëri zoti Arbër Çekaj ishin teje të bindse dhe me rikej, sepse ne kemi kërkuar të gjatë gjithë procesit që ishte media pranishëm dhe ajo më që sharaqja ishte sepse në kërkesën e përsëritur që neve bëmë në seancën e fundit të djeshme që ishte media pranishme, ky tërgjykues e rrëzoi kërkesën
duke thënë se ka një vendim të kolegjes që nuk duhet të jenë proceset me pjesëmarrjen e 20 tjerë përveç se avokatëve, anëtarëve, prokurorëve dhe gjyqtarëve. Dhe po ky trup gjykues në seancën e deklarimit të vendimit e la të lirë sallën duke hyrë njerëzit familjarët edhe media. Gjë që është një paragjykim, një pozicionim i prerë dhe një anshëm i gjykatës në gjitha proceset. Dhe këtu ta keni bindje që qytetarët shqiptarë, në çdo akuzë janë të humbur. Absolutisht nuk janë të mbrojtur. Përkundrazi, që ishte e kundërta që bazuar në parimin e prezumimit të fajësisë, gjithmonë i dokti është do të jetë në pozitë të mbrojtur. Dhe për më tepër, jo vetëm në procesit penale, po dhe për në procesit civile dhe administrative, kush pa shtetit të harrojnë shqiptarë se mund të fitojnë proces. Ok, me gjitha të avokat se është padyshim puna juaj të mbroni dhe të godisni çdo shkelje procedurës, por ka publiku percepton të klienti juaj, duke qenë përsëritës në këtë fushë, percepton një lloj fajësie. Cila është prova juaj që ai është i pafajshëm për këtë çështje? Andreotti, Berlusconi dhe shumë personalitete të tjera janë vënë përballë drejtësisë me numër të madh proceses. Dhe në të gjitha rastet, asnjëherë nuk kanë thënë që do dënohesh sepse kështu është opinioni apo kështu është paraqitur në media. Dhe pa dashur që të fajsoj median, Arë Boçeka është dënuar pikërisht nga media. Kam dy kolegë këtu të... Duke transmituar të publiku një pasoj që ishte kapja objektive e një sasie droge, të cilën publiku normalisht do të ishe sensibël, do të reagonte. Po nuk i tha publiku të cilë ishte pozicioni Arë Boçeka. Zëdhe Gje, nëse më lejon e pyetje... Aq më tepër që shoferi, është një shofer atje, Armando Pezago, ajo skandaloze, ajo po bën 13 vjet burg, se u ndodh rastësisht në listat e transportimit të kontenierëve nga porti në subjektet të tjera. Zotë Agjia, ju e dini, Arsenia, ju e dini që nuk dënon mediat, dënon gjykata, Armando Pezago ka edhe atë shënimin i çoj miell Gjermanit në Facebook që e ka rëndu pak, por tani, Arë Boçekaj nuk është ëngjël, që ajo droga nuk është dhe Arë Boçekaj, nuk ka shqiptar që nuk e beson, dhe shi ishala po delë se kujt e ka, por unë kisha e pyetë drejt për drejt. Jeni bërë pishman ju që keni dhonë okejnë për ekstradimin nga Gjermania? Jo, absolutisht. Ose Arë Boçekaj, që mori garancit për të ardhë Shqipëri, është bërë pishman, ndoshta do të ishte më mirë atje në Gjermani? Arsen, inderuar garancitar ju, sa po provuat atë gjitha shumë? Që? Nuk po të gjykohet me që është fajtor apo s'është fajtor. Vetëm Zoti e di nëse është fajtor apo s'është fajtor. Ne duhet të zbatojmë parimin e prezumimit të pafajësisë dhe duhet të zbatojmë rregullat procedurale me fanatizmin më të madh. Pse që të mos shënohet. Dakor, po ka i vendim gjykatë tani. Nuk ka absolutisht asnjë vendim që apo çka të dënuar. Absolutisht. Pra shkallës parë. Absolutisht jo. Nuk ka. Absolutisht asim me din që ti e dënuar Arë Boçeka. Biles një trafikant i madh që pretendohet që ka lëvizur sasira të tilla droge 613 kg që shkojnë deri në 40-50 milionë euro, ai do të dy dhomë kuzhin. Ai shkonte për të vajtur në Gjermani ku kishte edhe lidhje familjare. Ai përdorte rrugën ose në për aspektin tek. Po biletën më të lirë, biletën më të lirë nga Prishtina. Sepse fluturimet nga Kosova ishin shumë herë më të lirë. Pra, edhe nëse kemi bindje për dikë që është fajtor, bindja me të bindje, duhet procesi të provuar. Dhe procesi të provuar e ka ai që të sjell. Gjykata shqiptare kanë harruar kalimin praktik dhe shumë të rëndësishëm që është bërë në shoqërinë shqiptare. Kemi kaluar nga sistemi inkuzitor në sistemin akuzator, që do të thotë, si në civile dhe penale, palët janë të barabarta. Një e akuzon, tjetri mbrohet. Por jo të jetë sistemi, ai që akuzon, ai dhe dominon proces. Ok, avokata Gjia, të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje dhe besoj të mbetemi në kontakt sepse procesi, si që thatë, vazhdon dhe në shojmë si të të shkojnë në apel këtë çështje. Falenderit edhe njerë. Kemi ardhur në fund, në fakt, emisionin, si që thashë, për parës të përshëndes me kënaqësi dy deputetës si dhe dy kolegët, do doja që t'ju ftoj të ndiqni një dokumentar që e ka përgatitur Arseni pak ditë më parë, për parës të t'jepej
le themi vendimi dhe Arsen bën fjalë për operacionin e ndalimit të lëndës narkotike, datën saksisht cila është? Data është shkurt 2018, mos gaboj 28 shkurt, mos gaboj. 28 shkurt 2018 operacioni Lesno bora e fundit. Bora e fundit. Atëherë le ndiejim dokumentarin ndërsa bash do ndajemi, ritakohemi nesër mbrëmje. Natën e mirë dhe mirupafshim. Report Televizion ka siguruar pamjet filmike, të cilat tregojnë lëvizjet në aksin Vormaminas dhe magazinat e Arbor Garden, teksa ora shënon 23:43 mbrëmjes të 27 shkurtit. Në rrugë nuk ka asnjë lëvizje, ndërsa dera e magazinave të Arbor Garden qëndron gjysmë hapur. Aty përpara se të mbërrinë kontenierët me banane, kanë mbërritur punëtorët e shkarkimit, të cilët ishin njoftuar se duhet të shkarkonin arkat me banane. Siç edhe shihet në këto pamje të zyrës ku qëndrojnë punëtorët, janë katër burra, të cilët për të përballur edhe temperaturat e ulta të dimrit, po ngrohen me një fërnell me korrent. Kur kanë kaluar 5 minuta nga mesnata dhe ka shënuar data 28 shkurt, paraqitet një fugon gjurgri nga ku zbret Donaldo Lushaj, i cili i drejtohet magazinës qendrore, ndërsa punëtorët sapo e shohin nisen të bëhen gati. Ata kuptojnë se është duke ardhur edhe kamioni për të cilin ishin thirrur në punë për ta shkarkuar. Dikush prej tyre pak sekonda më pas hap derën e jashtme për t'i dhënë mundësi të futet kamioni. Në më pak se 5 minuta, furgoni me të cilin erdhi Donaldo Lushaj shkarkon mbi 20 arka banane e më pas me karrocerin bosh largohet nga magazinat, siç edhe shihet në këto pamje. Pasi largohet furgoni dhe kamioni i drejtuar nga Pezaku po parkon për të nisur shkarkimin. Donaldo Lushaj futet në zyrë në 00:17 minuta të 28 korrikut dhe nis të përgatis një kafe. Në orën në 00:17 minuta e 26 sekonda, si që futet në zyrë Pezaku, i cili pasi i dërzon faturën e shoqërimit të madhit, merr kafen dhe pas një bisede të shkurtër me menaxherin Arbor Garden, në 00:18 minuta e 4 sekonda, ai lë zyrën me dy gotat e kafes. A i del në obor për Tilar, ndërsa në aksin e rrugës kryesore, ka ndaluar makina e pare agjentëve të antidrogës, e cila me drita fikur, nuk është kuptuar nga askush, ndërsa brenda kapanonit, ka nisur shkarkimi arkave me banane. Pak sekonda më pas, kur Pezaku lë ambientit e zyrës, nisë edhe operacioni policor, i cili ishte i planifikuar në distancë dhe ky ishte momenti i flagrancës. 10 minuta pasi në obor është futur kontenieri dhe ka nisur shkarkimi, e punëtorët ishen duke nxjerr rreshtin e parë të arkave me banane, mësyn policia dhe mjeti BMW me drita fikur. Siç shihni, dera e magazinës qëndron e hapur dhe askush nuk është vigjilent apo të dyshoj se policia po i monitoron. Nëntë agentët me pistoleta në duar dhe të maskuar kalojnë oborrin dhe i drejtohen magazinës. Me thirrjen dal policia, ata shtrojnë në tokë e nisin prangosjen e punëtorëve, por askush prej tyre nuk sheh ambientet e zyrës ku qëndron Donaldo Lushaj, i cili, siç edhe duket, ase ka kuptuar që në kompani po bëhej një operacion. Para zyrave ku ndodhi Lusha, kalon edhe drejtori i policisë, aso kohe Alfred Çepele, por i drejtohet magazinës dhe nuk e vë re praninë e menaxherit, i cili edhe mund të ishte ratisur. Pas një minute gjysmë kur punëtorët ishin arrestuar dhe mbi 10 policë ishin brenda kompanisë, Donaldo Lushaj del në derën e zyrës dhe ndeshet me agentët e antidrogës. Një prej tyre i habitur se si Lushaj qëndron i lirë, e shoqëron sërish brenda zyrës dhe nga i moment i kërkon të vihet me duar pas murit dhe nisin ta kontrollojnë. 2 minuta më pas, agentët antidrogë dhe të antikontrabandës, prokurori i krimeve të rënda Ervin Kondili, drejtori i Tiranës Ardi Veliu, zyrtar të lartë policie dhe oficera kontakti mbërrinë në oborin e firmës, ku kap edhe sasia rekord në Shqipëri, prej 613 kg kokainë. Të ndarë në disa grupe, agentët po qëndrojnë me Donaldo Lushajn,
pasi i marrin sendet personale si telefon dhe pasaport, që tensionojnë situatën dhe pa i vënë ende prangat, nisin të flasin me të duke lënë të ndez edhe një cigare. ...33 minuta pas mesnate, agentët i kërkojnë sërish Lushajt të vendoset me duar dhe pamje nga muri, ndërsa në zyrë mbërrin edhe prorët e policëve, të cilët kërkojnë çelësat për të hapur një ambient brenda zyrës. Pasi nuk gjenë çelësat, nis hapja me forcë e vetëm pas 5 minutash, kur provojnë me shkelma e sëpat, e cila për pak sa dëmtoi edhe vetë policët, pasi thyt bishti duke goditur derën. Këto pamje filmike janë administruar edhe në procesin gjyqësor ku Arber Çekaj kërkon se ai ka përgjegjësi vetëm për bananet dhe jo kontenierin që s'është i tij. Operacioni ka zgjatur për orë të tëra, pas mesnate, ku pas ndalimeve të punëtorëve të ngarkim shkarkimit, Pezaku dhe Lushajt, ka ndërhyrë edhe shërbimi zjerfikës i cili me trapan e trako ka hapur dyshemene modifikuar të kontenierit. Çekaj ka akuzuar policinë dhe prokurorin Edvin Kondili se ishin ata që nuk lejuan zbulimin e destinacionit final të drogës duke ndërhyrë në këtë formë. Sipas tij, pas shkarkimit të bananeve, kontenieri kishte tjetër destinacion dhe po të donte prokuroria mund ta ndiqte. Nga ana tjetër, në pretendën e tij, prokurori Kondili shpjegon se u vendos ndërhyrja sapo shënoi data 28 shkurt pasi kishte mundësi të humbte droga apo të dekonspiroi operacioni. Më 4 maj 2018 Arber Çekaj do të arrestohej në Gjermani ndërsa kishte lënë Shqipërinë pak ditë para se të mbrinte kontenieri me banane në Durrës. Mes ditën e 19 shtatorit 2019 ai u ekstradua nga Gjermania dhe nga ai moment ndodhet para gjykatës. Disa herë Çekaj ka kërkuar përjashtimin nga ky proces të prokurorit Kondili, por kjo kërkesë e tij është refuzuar si nga gjykata, ashtu edhe nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë.